nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Dje, ishte 21 janar. Pra, ishim plot 13 vjetë nga vrasja e 4 protestuesve në bulevard. 13 vjetë më pas, se cili, si që ndoqim, a ishte dhe pushim ditë e djelë, bëri ritualin e vetë. E dirama, takoj të afërmit, e të vrarve, o trishtua shumë aty, bërë një trishtim shumë të madhë të plotu, dhe o zotua si që bën çdo vitë, se do të ketë drejtësi. Drejtësia do të vijë, thotë ai. Por, duke i futur dhe një hu prokurorisë. Kështë thënë që është një pjesë e kalbur prokuroria Tiranës dhe jo, ndryshe nga prokurorit e reja që ai është i qartë dhe i gëzuar. Media bërë ritualin e zakonshëm dhe të gjithë, pastaj, pasi mbaruan këtë punë, u kthye në shtëpi. Ndërkohë, prej këtij show, si zakonisht, drejtësi nuk është se ka pasur. Pse? Kush ka dështuar ta hetoj 21 janarin? A ka qenë majoranca vërtet e interesuar për drejtësi? Apo e ka përdorur ngjarjen politikisht? Për të folur për këtë çështje, unë kam në studio Artan Hoxhën, gazetar investigativ, zoti Hoxha, mirë mbrëma, faleminderit shumë. Mbrëma. Andi Tela, mirë mbrëma, zoti Tela. Mirë jeni. Mirë. Është edhe pak ftohtë, ka ardhur ftohtë i Siberian. Këto ditë deri nesër thuhet, ose ndoshta edhe pas nesër. Zoti Andi Bushati, mirë mbrëma, zoti Bushati, faleminderit shumë. Sot jeni shumë korrekt, mirë keni ardhur pak më përpara. Njerë vjen shumë për para, njerë pak më mbrapa. Po ne se këto janë gjera, se janë dhe trafiket dhe këto problematikat. Trafiku, jo trafiket. Jo trafiket janë në qërgjë tjetër. Zotin e rëtan në Seamini, falemin dhe i zotin Seamini. Në lidhje direkte, unë do të kemë, i vetëm njëri që dhe nga këtët 5, 4 që janë vërare, këpëton nga ta afrëmi të të gjithë është Mark Nika, Gjajajt e ndirit Alex Nika. Mirë mbrëma, zotin Marka, si jeni? Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe ju që të të përpijen në ndimoni duke në thënë ndje. Ju vazhdimisht dilni dhe këtë duhet të bëni, sepse është një detyrim i pa diskutuar shumë juaj, por zakonisht, si që shikoni, nuk është se ndodhë në ndje. Bëhet kjo rituali, pikëllohet zoti Edi Rama dhe disa të tjerë, të pala tjetër që nuk fletë, pala e demokratëve, tjera e tjera, dhe në këtë mënyrë, tani, vazhdonë, ka 13 vjetë që vazhdonë kjo dise. Tani, ledhë ndjekim një tani, zoti Mark, para se ju të flisni, do të ndjekim një... Në thuaj? Në respektojmë Edi Ramën, sepse vjen në përkujtitorën tonë, nuk e është punës se në kaftur në, ne e kemi pranuar të që të vej lullë atë, sëpse është detyrimi jonë i familjeve dhe të vrave. Kjo më vitë të nërë dhe qydetarë tjetë të Tiranës, nuk është punë se ka arë Edi Rama për të fituar pikë. Edi Rama nuk ka përgjësi për në gjallë nga pikëpanja e ekzekutimit vrasëve. Nërsa, si qeveri, si shtetë, ka përgjësi sëpse duhet kështë punuar më tepër, që qështet zbarët sa më shkët. Kështet punuar më tepër, e? Nga duhet 13 vjetë, atë janë shumë bënde. Edhe pse s'ka punuar zoti Mark më tepër, politikisht e ka ndjekur fort të qështje. Ja, letë ndjekim tani një sinkron, bashkë, Rama dhe plus reagimi prokurorisë, se ka shra prokurorin, si shtam, ka thënë që prokuroria Tiranës e kalbur. Markun mos më largohë, të ludhem që i tani po largohë, se do në largohë gjithve. Sinkronin. Vendimi kuptim plot i gjykatës europiane të drejtës njeriut, i cili e cilëson 21 janarin e Zeza mbi të bardhë si krim shtetëror të pahetuar. Pak më shumë se sa një muaj prej sot, do të marrin vesh nëse dosja e gjakut të 21 janarit do t'i kaloj për shqyrtim spakut për të hapur për sëmbari hetimin e krimit shtetëror, apo do të vazhdoj të mbetet e mbyllur. Ne sot nuk na mbetet vetëm se të shpresojmë që gjykata e lartë e Republikës së Shqipërisë do të vendosë me drejtësi në 27 shkurt dhe do të lëviz barën e rënd të 21 janarit nga akurrizi pa shtyllë
i prokurorisë rrethit gjyqësor Tiranë në duart e SPAK-ut, ku më në fund Shqipëria dhe shqiptarët do të mund të shohin në dritën e diellit të gjithë ata që duhet përgjigjen për 21 janar. Në funksion të hetimeve të zhvilluara nga ana e policisë gjyqësore, u kryen të gjitha veprimet e nevojshme hetimore, por nuk u bë e mundur që të identifikohet se cilët janë personat që kanë vrarë shtetasit Aleks Nika dhe Hekur Andeda, si dhe plagosur shtetasit FM, SG, EB, AD, IQ e IP. Me vendim të datës 28.2.2020, nga prokurorët e çështjes është vendosur që hetime të pezullohen duke i kaluar aktet e procedimit penal numër 285 të vitit 2011 për ndjekje të mëtejshme në drejtorinë vendore të policisë Tiranë. Në datën 2/4/2021, është vendosur i fillimi hetimeve të pezulluara dhe kryerje veprimeve hetimore me qëllim zbulimin e autorit të vrasjes së shtetasit Aleks Nika si dhe Hekur Andeda. Me qëllim disponimin e provës materiale, kaset audio, është pyetur shtetasi Artan Hoxha me detyrë gazetar si dhe familjarët e viktimës Aleks Nika, të cilët, sipas shtetasit Artan Hoxha, disponojnë materialin audio. Por në deklarimet e dhëna prej tyre, është evidentuar se ky material nuk do të dorëzohej në funksion të hetimeve që zhvillon prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë, por para strukturës së posaçme antikorrupsion, në momentin që ky procedim do të hetohet prej tyre. Pra, ky ishte deklarata në këtë sinkron e Edi Ramës dhe reagimi i prokurorisë. Prokuroria e Tiranës është pashtyllë kurizore dhe 21 janarin duhet ta hetoj SPAK. Kjo është deklarata e Edi Ramës. Ndërkohë, pa kthyer përgjigje prokuroria, e cila pak a shumë thot se çështja ishte referuar sërish policisë për veprimet e tjera dhe ju zoti Hoxha nuk keni dorëzuar kasetën, thoshte edhe për ju. Ne thotë jemi pyetur. Jeni pyetur? Por e ti ishe edhe sot në polici? Është çështje tjetër. Po Ti për shumë çështje tjetër çdo ditë. Po tani, po ta thirrën do vëmë. Ti tani vetë. Jeni sa nuk na e kanë sekuestruar mjetet, jemi në rregull, kur ti sekuestrojnë është problem. Do me thënë ju nuk e ndërzur kasetën, tani në sjaro nga fillimi këtë punë, qëfar kasete keni ju dhe qëfar të regonë ajo? Në deklarat, edhe njerë, në fakt. Ta dim se populli nuk është se mban mend kaseta dorë. Së një kaset më është një registrim. Ka 13 vjetë, është një registrim. Është një registrim, i cili ka të fiksuar komunikimin e drejtuesve të lartë gardës në një kanal të dedikuar vetëm për ata. Pra ata kanë patur një kanal komunikimi në radio dhe dëgjoheshin vetëm struktura drejtuese, nuk dëgjonin tjerët. Po. Ky komunikim edhe në vendimin e parë të gjykatës, pra i vendimi i famshëm numër 100, është thënë që nuk ekziston, që garda nuk ka patur servera dhe që serverët e gardës e komunikimit në audio nuk kanë punuar në radio, s'është komunikim në radio. Pra nuk kanë punuar. Ndërkohë, ky regjistrim tregon që jo vetëm që kanë punuar, jo vetëm që kanë komunikuar, por vrasjet kanë ndodhur me urdhër dhe është urdhri është i fiksuar urdhri i komandantit gardës, kur thot saksisht dy thot efektiv të njësisë speciale të hapin zjarë, dhe mbas 7 sekonda shkërkon me njëherë të ndalohet zjarë. Dhe 30 sekonda më vonë, kërkon një varci tjetër që i thot nasin municion se harxhua municionin. Harxhua municionin. Tani në 7 sekonda ka ndodhur ato. Sikur ti ta hapësh atë dhe ta vendosësh këtu te miza dhe populli ta dëgjojë. Do ta shpjegoj pak më vonë se duhet të mos e ketë një rrjedh logjike. Rrjedh logjike po. Kush është problemi në këtë histori? Vjet unë të regjistrimin zëra para 21 janarit. Në fakt u përdor mrapa politikisht dhe s'kisha çfarë të bëj. U bënë dy kallëzime, tre kallëzime, një kallëzime bëri Ministria e Drejtësisë, një kallëzime bëri Partia Socialiste dhe çuan çështën në SPAK. Ndërkohë që çështja është hetim nga Prokuroria e Tiranës. Dhe Prokuroria e Tiranës e ka çështjen hetim që nga 18 prilli i vitit 2012 e ka të veçuar në vete nga dosja tjetër, pra e vrasjes së Zivir Veizi dhe të Faik Myrtos. Dhe ka hetimin për vrasjen e Hekuran Dedës dhe të Aleks Nikës. Edhe këtë vit, u gjetë një, si themu, një kleçk tjetër, që të përdore dhe pjesën politike, cila ishte kjo. U tha që predha e cila është gjetur në
kokën Aleksnikës, është dërguar në Itali. Në fakt, ajo ka 9 muaj, mos 10 muaj që është dërguar në Itali, nuk është dërguar tani. E dyta, ajo është një provë të cilën e ka eksportuar laboratori më i mirë në botë, që është laboratori i FBI-t. Dhe unë nuk e di çfarë mund të bëjë zotë laboratori tjetër, mbasi e ka kontrolluar FBI-a. Ndërkohë, gjë e re që u tha, pra në rastin konkret si vjet, ishte fakti që u sulmua prokuroria e Tiranës. Mua nuk më duket normale se më duket sikur përsërisin Berishën. Berisha e sulmoi prokurorin për gjithë atë kohë. Po ti thua se pikërisht në kohën që ndodhin. Pra, me prokurorin e Tiranës nuk flitet me deklarata, flitet me shkresa, me denoncime, me prova, çojmë prova të tjera. Në mënyrë që sepse disa nga agjencitë varen nga kryeministria, të cilat mund të sigurojnë prova për hetimin. Ndërkohë, ka jo deklarat, pra, që e quajti prokurorin bashkëtu kurrizore, e bëri prokurorin e Tiranës që të reagonte sot. Dhe prokuroria e Tiranës në reagimin e sotën çfarë bën? Bën një historik dhe në fund thot, ne thot kemi marr tekstin asaj që un kam nxjerr vitin e kaluar, në janar, kemi marr atë që është në televizion, e cila un kam thënë që është identike me atë që ndodhet në original. Sepse nuk ka nevojë në rast të tilla prokurori atë vit më kërkoi mua në momentin që unë e bëj publike. Ajo është bërë publike, sekuestrohet materiali, vendoset në dosje, fillohet puna për ta identifikuar nëse përbën provë se ajo e vendos gjykata njëse, se vendos asunës. Ja? Por kjo dërgohet në gjykatë, gjykata vendos, është provë, është një indicie që të çon drejt një prove, apo është një indicie që të çon drejt disa dëshmive të tjera, të cilat janë të nevojshme për, por ky material regjistrues, i cili është marrë me një diktofon të tillë, sepse serveri thashë fshir, një njeri që ka patur akses mbi radiot e drejtuesve të lartë gardës, e ka përdorur diktofonin dhe ka regjistruar të gjithë komunikimin e tyre, para, gjatë dhe mbas vrasjeve. Dhe mbas vrasjeve komunikimi është më i ftohtë aty sikur ka qenë një gjë krejt normale. Dhe ky regjistrim tregon që vrasin që e para një herë mbështet vendimin e gjykatës së Strasburgut dhe unë besoj që edhe gjykata e Strasburgut se ne dërguam të informacion atje, e ka marrë parasysh këtë gjë. E para kjo dëshmon që vendimi numri 100, i cili është dhënë nga shkallët e tjera të gjyqësorit për çështën e 20 janarit, është një vendim i pabazuar në prova dhe në fakte. Sepse nuk kemi të bëjmë me vrasje të cilat kanë ndodhur për aksidentale apo nga plumba rikoshet, por kemi të bëjmë me vrasje të cilat janë bërë me urdhër, në mënyrë të koordinuar nga njerëz të trajnuar të shtetit shqiptar dhe me armë të shtetit shqiptar, dhe ata që kanë qelluar nuk janë thjesht rekrut të thjesht të gardës republikës, të cilët mund ta kenë humbur të ruan dhe për shkak të mungesës së përgatitjes tyre, qoftë profesionale, qoftë mendore, por kemi të bëjmë me drejtuesin më të lartë gardës republikës. Ky si material, pse nuk u çon, pse nuk e dorëzuam originalin vjet? Nuk e dorëzuam originalin vjet sepse nuk kishim besim që prokuroria do e donte. Mbas një viti, ajo që ne bëm vjet, na jep të drejt. Prokuroria në deklaratën që ka lëshuar sot, thot tekstualisht, në këtë thot, kemi bërë, thot, kemi kryer, thot, veprimet e timore të deleguara për prokurorit në lidhje me verifikimin e fakteve të publikuara për shtetasit Artan Hoxha në emisionin filan të datës 20, pra e datës 21, dhe më mbrapa, thot, në disponim, me qëllim disponimin e kësaj prove, kaset audio, si pas kërkesave procedurale ligjore, është pyetur shtetasi, pra janë pyetur unë dhe familjarët e Aleksnikës, të cilët thot disponojnë materialin. Dhe këtu është mbyllur çështja. Ndërkohë, kjo është një indicie, marr materiali i marr i publikuar nga media, të çon, ora ekziston ky server, sepse është një sigurt, ai ky server nuk është fshir pa marr një kopje. Dhe këtë gjë ne na e provoi ekspertiza e FBI-s për serverin e kamerave kryeministrisë, e cila dha një përfundim të tillë. Tha, serveri është fshirë, mbasi është kopjuar materiali. Pra mbasi kanë marrë një kopje të materialit, kanë fshirë serverin. Pra nuk është se ekziston ai material, ai material ekziston. Dhe në rast konkret, ne i sollëm prokurorisë një fakt që ky material ekziston. Dhe jo vetëm përveç se ekziston, po ky material ka tekstualisht edhe provën që vendimi i parë i gjykatës është i padrejtë dhe unë besoj që kanë ndikuar edhe Strasburgu. Ja do ta vë. Vendoset e kjo. Po, ta afroj ku është momenti i komunikimit në radio dhe ajo që është e... Ja.
do të hapet zjarri në Luftarak dhe ky është urdhri. Ja bën të qartë, ky është urdhri. Ky është urdhri thotë do hapet zjarri. Po, tani vjen urdhri i dytë mbas atë komunikim. Urdhri i dytë, po. Po. Ta kaloj pak më para. Fal. Dy efektiva të njësisë speciale, Alfredi thot komandantit njësisë, Gjakos qëllojnë ata, për 7 sekonda vjen... Si thot su fjallin Gjakosa? Po, dhe vjen urdhri dytë, për 7 sekonda fix, vjen urdhri dytë, mos qëlloni, ndalojnë të shtënën. Dhe të shtënat e MP5-ave, dy MP5-ave, që kanë qëlluar, sepse kjo është e gjatë, edhe që të mos zhumë dhe vlerën e provës për prokurin, dhe pistoletës që ka përdorë vetë Andrea Prendi, pra dalojnë nga të shtënat e Kalashnikove. Pra në një fragment për 7 sekondash, ka ndodhë gjithë kjo hata që e ka bërë këtë çështjen sot. Ajo që është edhe ironike, edhe tragjike sot, është fakti, mas 13 vitesh, një ngjarje kaq e dokumentuar, e ndodhën mes bulevardit, është pa autor, pa autor, e dyta, mas 13 vitesh, ne merremi me predhën, kush armën nxori, a e vrau ky gardisi apo se vrau ky gardisi? Në fakt, ajo është një ngjarje krejt tjetër. Ngjarja që duhet hetuar në janar është një ngjarje me një dimension, nuk është punë gardistësh. Po të ishte kaq e thjesht, ishte zgjidhur, kishte mbaruar që datën 22, të para 13 vitesh. Kjo është një çështje krejt tjetër dhe vendimi i gjykatës Strasburgut, i cili u përdor si vjet dhe, si shpresë dhe ajo vërtet është një sepse në fund gjykata e Strasburgut certifikoi që ky është një krim shtetëror, qartazi është një krim shtetëror dhe që duhet jepet drejtësi. Por çka ka ndodhur deri tani? Deri tani dhe thash dhe ne prandaj nuk kishim besim vitin e kaluar dhe prandaj kërkuam vitin e kaluar që çështën ta merrte drejtuesi i SPAK-ut zoti Dumani, sepse është një prokuror që e njeh çështjen, se e ka përfaqësuar në gjykatën e apelit çështjen e 21 janarit, na dha të drejtë. Çka ndodhi? Nuk u pyet as Ali Berisha, as Mamir Topi, as Ilir Meta, as Edi Rama, në atë kohë, që ka qenë drejtuesi i opozitës dhe është njeriu që thirri proteston, as deputet të tjerë që ju hoqë imunitetin në atë kohë, po të kujtoni, janë disa deputet opozitës që hoqë imunitetin në atë kohë. Materialin e kaloi, kështu që ta futin te për ngjarjen, ta përdorin këta me të lemet. Pa më rakë, dhe pra, ekskluzive. Po ta shikojmë ngjarjen në kontekst, në gjithë kontekstin e vet, ne nuk kemi patur kur një hetim për çfarë ka ndodhur 21 janar. Nuk kemi. Ne kemi patur një përpjekje për ta mbyllur 21 janarin dhe për ta përdorur politikisht, pra njëra pal qeveria asaj kohe me krye kryeministrin asaj kohe që prishi provat e ketë fiksuar në vendimin e gjykatës Strasburgut, ka patur interes që ta mbyllë të ngjarje, ndërkohë pala tjetër deri tani ka patur interesin politikisht që ta zvarrisi sa të jetë mundur dhe ta përdori dhe besoj që një nga shkaqet që ajo është sot në kësaj dite në mandatin e tretë të pushtet, është dhe pikërisht kjo është një ngjarje që penalizoi sidomos pasojat e asaj vrasjet e katër viktimave të pafaqshme, tipi ai thot në komandë, ai thot nëse kalojnë gardhi dhe bëhet fjalë për gardhi me tela, jo ai gardhi që ka që rrethimi që ka kryeministria. Ndërkohë të vrarët janë për te i bulevardit, janë në krahun tjetër. Po i fundit është fare larg. Alex Nika janë në krahun tjetër. Fare larg. E kuram Deda është mbi platformën e Top Channel. Dhe Zverve Izi është me duar në xhepa. Pra po ta shikosh të gjithë. Pra ju nuk keni planuar të dorëzoni regjistrimin në prokurori për shkak se keni menduar që kjo problem nuk do të hetohet. Unë kam vënë dispozicion të gjithë tekstin e regjistrimit të zbardhur, kam vënë dispozicion çfarë është nxjerrë në media, por nuk kemi dorëzuar originalin, sepse thashë një herë, familja Nika nuk ka besim që prokuroria e Tiranës do të hetojë çështjen. 13 vjet që kjo çështje rritet prokuroria e Tiranës pa bërë asnjë veprim, pa pyetur asnjë nga elita politike e vendit që janë direkt të përfshirë në këtë histori, kanë gjithë të drejtën e Zotit mos kem besim dhe mund të çojmë në një përfundim tjetër ylli. Po. Jo vetëm mund të prishet ajo si provë, por mund të dëmtohet personi që ka bërë sepse ata do kërkojnë si e morë të provë, kush e ka regjistruar, si e mori. Në fakt në vend që të merren me faktin dhe ta kërkojnë të njëjtën provë në drejtim tjetër. Pra, materiali që u zhdon në fillim nga garda republikës dhe nga qeveria ka qenë një material gjysmak i selektuar, i dëmtuar qëllimisht, për të fshehur të vërtetën, vendimi i gjykatës Strasburgut e ka të përcaktuar qartë. Dhe sot, çdo prokuror boll të marrë atë vendim, që është një vendim orientus,
për Shqipërinë dhe detyros për shtetin shqiptar, jo për prokurorin shqiptare, aty janë të gjitha piketat se çfarë rrugë duhet ndjeki prokuroria, po jo të merret me predhën, ai qelloi ai i gardisti Hasan apo ai qelloi gardisti Hysen. Jo, nuk është kjo problemi. Kjo gjë më e thjeshtë në atë histori, është gjë më ordinere dhe më banale. Ajo që kërkon gjykata e Strasburgut thotë, kemi të bëjmë me një krim shtetëror, me një vrasje shtetërore, me implikim të strukturave shtetërore të nivelit më të lartë. Dhe të jetimi duhet filloj aty, pastaj se cili si mbas përgjithsis vet, nga ish kryeministri asaj kohë, dhe të kryeministri kësaj kohë, çfarë të rezultojnë në jetimi, të marrin përgjithsin dhe kjo histori të shkoj hakat e kizoti, së pari të bëhet drejtësi dhe së dyti të ndeshkohen personat përgjegjës për humbjen e 4 jetëve të pafajshme dhe për vrasjen e shpirtit të protestës në këtë vend. U mbaj mend më nga 21 janari 2011-s, të ketë patur ndonjë protestë e cila protestë, hiq ato të 8 janarit para 2 vitesh, kur u sulmua Selia PD-s, që ishte një luftë mes të dy palve. Pjesa tjetër, sa herë që kërkohet një protest kundër qeverisë, ne shikojmë që ajo përfundon në një miting. Nga protest, nuk bëhet demonstratë. Natyrisht. Që bën nisi anë. Dhe prokuroria është ajo që kemi mua më... Pa, prokuroria e bëri të qartë sot. Jo më larkë kemi thirrur tha filanit. Jo më larkë se 2-3 javë, për një çështje shumë të rëndomtë, për një hajdut më herdhi mua një zarf shumë i madh. Kishe vjedhur një derë dhe një dritare. Ai e kishe pranuar i shkreti, i vota thoshte, i shita dhe këtu thoshte se jamin, këtë e shita këtu, këtë e shita këtu, por prokuroria thoshte nuk kemi gjurmë, se që duhet gjendur një gjurmë tjetër, pasi e kishe pranuar i gjitha, kështu që ne këto institucione të drejtësisë kemi, nuk duhet të abitim. Prap ka diçka që se kuptoj se... Një minut, jo të futim... Me që arritin konkluzion, kush e pengon hetimin, s'e kuptoj. Prokurori vetëm, pra Edi Rama do që të hetohet, Sali Berisha do të hetohet, një prokuror thot nuk i hetoj unë juve. S'e kuptoj. Lart. Kush e pengon? Besoj e bëra të qartë. Jo po, prapse Sali Berisha thash ka fshehur provat. Dhe ka dhënë provat. Sali Berisha s'ka pushtet. Edi Rama e ka marrë zvarre hetimin. Po pra, dakord pra. Pra nuk është çështje prokurori pra. Dhe prokurori në fund vjen vërtet e kjo që i thot Rama, nuk ka shkruar kurrizore, se po të ishte prokuror e thriste Edi Ramën dhe Sali Berishi merrte atje dhe i lirë me të mbash dhe minimalisht bënte detyrën i thriste. Ai fajsonte, si fajsonte, kjo është tjetër gjë. Betet shpesh këtu disa kohë pa ambasador se jamin, ambasador të Amerikës. Dhe unë njëherë duke biseduar në kohën që unë bënja një publikim të rëndësishëm, nuk duhet ta them, po më thoshte një njerëz shumë i rëndësishëm prokuror që nuk ka ardhur akoma ambasadori i Amerikës dhe kemi mbetur kështu si qyqar. Jo, është përfshirë ambasadori amerikan. Kemi mbetur me duartar. Jo, s'kishte atë kohë. S'kishte ardhur jurikim akoma. Ishte bosh dhe ajo kishte mbetur kështu. Më tha mua, jemi shumë keq. Gjendje e rëndë se nuk ka ardhur akoma. Pra, tani të zotin Nika se nuk e mbajmë dot gjatë, edhe për shkak të moshës, është moshë. Jo vetëm moshë, më moshë. Tani zoti Nika, ju pse keni ju më shumë besim te SPAK-u? Se te prokurorët e Tiranës, ligjet një lloj janë këtu. Ylli dhe një sjarin për publikun. Zoti Nika së pari është jurist dhe së dyti ka punuar në prokurori në organet e hetimit. Ka punuar në prokurori zoti Nika. Organet dhe është jurist, kështu që e ka. Nuk është thjesht një familjar, është edhe juridikisht. Dhe është njëri juridikisht i përgatitur. Atëherë zoti Nika, pse ju keni më shumë besim te SPAK-u se te prokurori e Tiranës? Se ligjet një i kemi ne. Pa u kemi në SPAK-u, kemi pretenduar dhe shpresuar se një ditë shteti do krijoj një, do miratoj një prokurori speciale me jurist dhe profesionist të shkëlqyer. Dhe kjo u arrit në sajt e Kuvendit të Shqipërisë, pra shtetit shqiptar, dhe është krijuar SPAK-u për të hetuar këto krime të rënda që kryen nga persona që zojnë dhe më thënë imunitet shtetërorën. E pse kërëtojnë në SPAK-u? SPAK-u është i vetë një organ që jeton të krimet që mund kryin ose kanë kryin personat me, dhe më thënë, ministra ose kërëministri ose personat tjetë të më rëndësi. Kjo është arsye. Pse nuk ka prova thonë se ka fej Berisha apo mish ministri Banshëm. Në vendimin e gjykatës së Strasburgut, flitet kështu, që kanë përgjësi kuadri komandues i zëdhën janarit. Në kuadri komandues të kanë kapteri, po është ministri, kërministri, janë drejtori gardës Republikës. Dhe duke qenë kështu, është detyruar prokuroria e Tiranës, e cila nuk i merë parasysh këto,
t'ja kaloje çfarë inkompetencën dhe t'ja kaloje përgjithësim prokurorisë speciale. Kjo është arsye. Kjo është arsye. Okej. Atëherë zoti Nika, çfarë mendoni për qëndrimet e Edi Ramës në lidhje me 21 janarin, sepse jeni kënaqur me qëndrimet që ka pasur kryeministri, se ne na duket sikur edhe kryeministri ishte interesuar politikisht, që të fitoj pikë politike dhe kaq. Unë ta di që dhe se unë s'kam kërkuar ndihmë pas kërkoj ndihmë nga kryeministri. Dhe do isha puna saj të ishte prokuror apo gjyqtari i qeshës. Sepse kjo na ka dëmtuar drejtësinë në Shqipëri. Ku është marrë politika, si që është marrë Saliu, me kur ishte në pushtet, kryeministri nuk duhet të futet në drejtësi. Dhe nuk pranoj, edhe sot e kësaj dite, nërsa që kryeministri kemi kërkuar ndihmë tjetër policia kriminale, që e ka rëvërsi Ministria Branshme, tjetë ma e tire, por më sakë kam dini unë, ato nuk të nëzën qënë gachum për punon me Prokurorinë e Tiranës. Prokurorinë e Tiranës ka lujt ping-pong me dosën, është filluar... Ka lujt ping-pong të ati, dhe jo ping-pong këta të të mëdhenjë të përshi këtu dhe Edi Ramën. Se këtë basketbol ka luajtur kur ka që njëri, po ping-pong kjo dhuat i tani. Dirama, është ja akuzuar për ngushteti. Dhe së mund të berë që e në jetinës, të arhetot dhe prokuroria denoncimin e Berishës si autori i grushtit shtetit. Dhe së mund gjithë e dirama përësh me qeshtë e tonë. Dhe zdo pranurin kur në këtë. Zoti Nika, e di pse këm ngullu në që kam frikë se Edi Rama e do vetën të përfitoj politikisht për këtë gje. Sepse ja të përmën një fakton të, ti pas ke qenë për fatë njeri i ligjit e një ligjin mirë. Tani, përmëndet shpesh fakti që një nga gardisët e 21 janarit, Agron Malaj, që të besohet që ka hapur zjarë, Edi Rama e bëri krye bashkë akt matit. Nuk ka hapur zjarë. Ju keni një qëndrim për këtë? Nuk ka hapur zjarë, Agron Malaj. Një sekundë. Po të ishon në... Le të thuhet, ma le të gjendë. Po më tjenë dora e Partisë Socialistës. Ma do mene se kryeministri po të dinë dhe se kryesh. Po e ka Agronin e paraqetë, ha? Ja, me Agronin, ja. Ja, ku jemi sotit. Emrimet ose propozimet për kandidatë... Agroni është bërë njëri rëndësishëm, tani? Kryetari bashkisë. Kryetari bashkisë matit. E ti, si pas jetimit dhe retanishëm, a nuk është implikuar në krim. Nuk është. Se ka propozu kriminit... Po këta që nuk zhirin asë një gje... Një sekundë. Vërtet, a i nuk është i propozuar në krim, dhe nuk ka përgjegjësi juridike. Po ai është një nga njerëzit që ka marrë shpërblim me lek nga që garda ka vrarë 4 demonstrues. Është paguar. Edi Rama ka quar përfaqësues të Partisë Socialiste dhe kryebashkiak, një njeri që ka pranuar të marri shpërblim për vrasjet e 21 janarit. E para, e dyta po do të ashtoj Ylli, sot klienti nga më të mëdhejt Edi Ramës është televizioni Klan, a i televizion ku dha jo videoja që protestusit janë vrarë nga turma. Po. Sot po të shikosh ku shkojnë fondet okulte dhe jo okulte të qeverisë, shkojnë ke Klani. Pikrisht, a i televizion që botoj atë video që i dha mundësin Sali Berishës pastaj të fliste për thika me helm, për shkopa, revole, të fsheura, etjere, etjere. Kështu që, pambarësisht që unë jam e Edi Ramën sot, kur thot që kjo çështje duhet shkojnë spak. Po, kjo çështje duhet theluar derë në fund se me këtë çështje tani janë talur. Por ama politikisht, Edi Rama ka bërë hipokrizi dhe është talur me gjakun e të vrarë. Njaftojmë vetëm këto dy raste për... Ja, ky është mendimi i Bushatit, zoti Nika, dhe unë për shembull duke dëgjuar këtë argument, mbetem. Nuk e kundërshtoj Bushatin, sepse edhe një jemi nga afër, vërejtja që ka, jo, se deklarata ti është reale, sepse edhe unë për tisha, nuk do të qëja këtë ishë gardisë në kërëtarë bashkije, pavërshqish se është një implikuar ose një në krimë. Edhe për faktin që Gjosi është shpërblyë me këtë parë,
ai nuk duhet pranonte, bilet duhet japi dorheqen, që ose implikohet në jetimet që do vinë. Ndërsa për tjetër që tha Bushati, unë nuk jam dini, nuk e di se si ka ndodhë kjo. Ja, për median, se median e njef mirë Bushati dhe a i tha tani median, se median, media zoti... Po, ai media i dashur i dashur zotin Nika, media është pak i lidhur me lart me udhëhesin. Po, ylli drejtori i klanit ka qenë aktiv në demonstratën e 21 janarit. Do të thonë jo kundër qeverisë të kohës, se ishte pro Berishës. Ishte idhëtar i Berishës. Më sa di, ai kur ka ndonjë gjaja, është marrë pasaj me shumë probleme, thonë, në kryeministri. Unë s'ka përveden pëtisha, unë nuk i të afroja kur si kryeministr, apo si... Aje që është që i përket Edi Ramës, aje të sërëve vetë... Jo, në të vend ku jemi ne të gjitha çështjet, ati i përkazin tani. Jo, të sërëve vetë, i përket i afrimi, aje ka thënë, thoshtë, fala ati Sandrit. Të shi, mund të këtë dhe një informacione, ku dhjo nështë si mund të jetë të vërteta. E që është e ti unë... Atere, zotë, më ndalëm i gjatë, aty u sjarua këtë moment. Media prisit të punë bënë. Jo vetëm këtë. Në këtë rrasë, në përgjisi për e fjallon. Shumë rëndësishme e video, se ajo ngriti pastaj, ajo video ngriti pastaj gjitha libit. Në bazë të transmitimit asaj videoje, u detyruan dhe u dhunuan dy mjekë të bënin deklarata falso që janë qëlluar nga afër protestusit, që vëse mbani mëndë. Me kalibër të vogël. Me kalibër të vogël. Nga jo, dhe video ka qenë e trukuar, se unë sot nga ato që kam pyetur, në shpinë e një gazetari të ndjerë, e kanë parë videon dhe kanë vendosur që do të transmitojmë video të trukuar, se e kanë parë se ishte e vërteta. Pra u vu një mekanizëm i tërë në punë për fshehjen e një krimi shtetëror që sot na thot Strasburgu. Të konkludojmë bashkë, zoti Nika, çfarë ju kërkoni tani? Ju vazhdimisht kërkoni. Desha me thënë, më dorë, ju dhe lodha të them edhe diçka për atë deklaratën e kryeministit që thot për prokurorin e Tiranës se nuk kanë shtyllë kurrizore, e kanë deformuar. Bile për ato duhet të më shumë, bile unë kam mendimin, i kemi përgëdit dhe materiale që dojtë denoncojmë për fshehjen e hetimit. Vënesa në gjykim dhe hetim është e barabart me vrasit, sepse ka mbështet dhe nuk i ka dërguar në gjysë. Unë i kam thënë edhe prokurorisë, thirrë Berishën, thirrë dhe Luzim Bashën, edhe prokuroria qeshtes me ka deklaruar që jenë deklarata mediatike dhe nuk kanë në vlerë për jetin. Ato kanë mëllë qeshtin. Ok, atëre konkludojmë bashkë. Zotin Nika, konkludojmë bashkë. Ju jeni ndo pak optimist që këj problem mund të zgjidhet, mund të shihet, vërtet? Unë pa tjetër, kam shumë optimizëm. E shpresë se një zilë një anani do flasë me gjumën e të vërtetë dhe së të ligjit. Kjo është edhe, ne jemi presim që spaku të amore që eshtën, dhe ne jemi në gjendje, kemi bërë hetimet tona, privatën kërtimi kemi gëmullu prova, dhe to e dërgjëzim spaku që eshtë të jetohat plësisht përgjësia e vrasëve, urdhruseve, dhe edhe opozitës kohës në qësë ka është implikuar në këto vrasët që ndodhë. Dhe më thënë në shkelin e ligjit të tubimeve. Për zotin Mark Nika, kemi në ndryrje të uajna, po të konkludojmë ne. Zotin Nika, faleminderit shumë, i kemë ndimuat. Faleminderit. I keni qenë shumë të gatshëm, vazhdimisht për të ndimuar për emisionin tonë dhe unë të falenderoj shumë. Miru pashim. Juta, më të shtoj një detajet, të shumë interesantë, se kam të gjua shpeshte që përdoret kjo politikisht edhe puna e gardistë. Eshte vërteta jo, edhe Andi e tha dhe Zotin Nika e tha, që moralisht nuk është drejt, që një pjestar i njësi speciale, i cili një ditë më mbrapa u vendosë në planin e masave si komandanti grupit zjarit, të vendosë se së pari koordinatori Partisë Socialiste,
për qarkun, pastaj kryetari Partisë Socialiste dhe pastaj kryetari bashkisë. Zoti Malaj në fakt për ngjarjet e 20 janarit është arrestuar nga policia. Në atë kohë, më mbrapa, jo kur doli lista e parë, po më mbrapa. Unë kam komunikuar në atë kohë dhe nuk ka dhënë asnjë informacion në mënyrë kategorike për të implikuar zotin Berisha apo e prorët e vet. Në atë kohë. Qartë. E para, e dyta. Nga krau tjetër, komandanti i Agron Malit në ngjarjen e 20 janarit. Ai Alfredi që dëgjovati që i thotë ndera prendi, në momentin që Agroni u bë kryetari i Partisë Socialiste, ai ishte kryetari i Partisë Demokratike në të njëjtin qytet. Pra Alfred Amecena ishte kryetari i Partisë Demokratike i Burrelit. Përgjithsisht kryetar bën këtë. Prit, çfarë do të them? Janë aty. Ndërkohë, në krau tjetër Agron Mali ishte Partisë Socialiste. Në fakt, Sajmir Tahiri, sa po është bërë ministri i brëndshëm, një nga njëzit e parë, për mësën parë një ka shkarkuar, është pikërisht Agron Malaj. Okay. Me gratë lartë. Po këtë ka heqë të parin. Më dhe po them që kjo të qështja e interferimit politik, tu në tek ne nuk ka moral. Plus që kauza një se janarit kush ishte? Ishte bloku, parrulla kërësurës ishte. Sa lindë është zonë bloku? Ishte bloku lirë metën. A i mori metën me gjithë blok, brënda. Në 2013, në marveshjën e... Atere, zotrinja... Gjusë me qeverinë, sa gjithë kaloj qeverinë... Zotrinja analistë. Që në atë moment, ka u zaratë që të kërkosh tani të Agron Male, po të Alfred Amecenaj, është me u marrë me një gjë fare banale, ndërko, a i të mori kërësori. Protesta u bë, këshu ka qenë titulli, po e mba një mëndi asaj, logo e protestës, Sali dorëzo bloku. Në 2 prill të 2013, Sali dorëzoj bloku me gjithat e që i mandë bloku. Dhe s'kish më kaos moralik. Zotrinjë analist, a ka qenë Edi Rama vërtet interesuar për drejtësi, për 21 janarin? Apo më shumë e ka përdorur atë politikisht? Muat pak të në këshumë duhet. Tela? Gjdo njëri du ishte interesuar për drejtësi, por në gjarët bëhem parë në zhvillimin në kohë. Pra ndodhi 21 janari dhe atë mbromje, fal kasetës që nëzori Artan Hoxha, patëm një ndryshim të qasës kryeministrit që atë natë. Sali dile dhe fal në bas kasetës së dytë. Pastaj, për 2 vite kishim premtimet e bushme të Edi Ramës, që do bënte të ç'ishte mundur për ta zbardhur 21 janarin, për ta vënë drejtësinë në vend. Deri në 2013. Dhe pastaj, në bas 2013, ndryshoi edhe qasja, mori Ilir Metën në qeveri, edhe Zoti Nika e ka denoncuar, ka qenë i vetmi nga familjarët e viktimave në 2013 që e ka denoncuar paktin Rama Meta, dhe veprimi pasardhës që ata bën në 2017 është ndryshimi i kodit penal, i cili e vulos të 20 janarin. Pra me ndryshimin që ato bën kodin e procedurës penale, nenin 449, mos gaboj, vendosën që dy të akuzuarit dhe të dënuarit për vrasjen e 20 janarit, pra dy gardistët e dënuar. Komandanti i gardës shefi shtabit. Nuk mund të rigjikohen më për këtë çështje. Që kjo është një nga arsyet që kjo çështje nuk hapet, nuk rigjikohet. Që kjo çështje të rigjikohet, do duhet që të ketë një provë të re që të shërbej si nxitje për akuzën. Pra fakti që prokuroria e Tiranës thotë që do presim ekspertizën e plumbit, do të thotë që nga plumbi, ekspertët thonë që është nxjerr nga X pistolet. Edhe këtu të kemi një të akuzuar të ri, me argumentin e mëtejshëm që mund të rejapet dosja. Që të realizohet ajo që kërkon Zoti Nika dhe të tjerë, që dosja nga prokuroria e Tiranës të shkojë në SPAK, do duhet që ose të kemi një grup të strukturuar kriminal, nëse do të konsiderojmë të tjilë nga Sali Berisha e deri te gardisti që qëlloj, ose do duhemi të kemi një akuzë për Sali Berishën, Lulzim Bashën, e ndoshta në një zyrtar tjetër të lartë të kryeministrisë. Në qoftë Edi Rama për organizim protest. Ajo është pjesa tjetër që ne nuk kemi marrë fare këto 13 vite. Po se edhe nuk mund meremi për shkak se ndodhin ato 4 vrasje. Se po mos ndodhin ato 4 vrasje, historia mund të ishte ndryshe. Edhe nuk do flisim fare sot dhe ndoshta do kishim një tjetër qasje të politikës që nga 2011. Pra, të kërkosh çdo 21 janar që drejtësia të bëj punën e saj, do të thotë që drejtësia të gjej provat. Nëse nuk ka prova, ne thjesht do rrotullohemi këtu me njëri tjetrin dhe diskutojmë, përmendim emra që s'jan prezant edhe t'i akuzojmë, por nuk gjejmë dot zgjidhje për atë që kërkon edhe publiku dhe në radh të parë familjarët e viktimave. Sepse në këto 13 vite, të gjithë pjesa tjetër përfitua nga 21 janari,
Ata që kanë humur kanë qenë familjarët e ngushtë të viktimave, sepse për mos qenë cinik, edhe i rreth i gjeri familjarëve kanë përfituar edhe shpërblim financiar nga proceset. Kjart. Edhe shteti shqiptar ka shkuar në Strasburg. Po pal kanë qenë familjarët e viktimave dhe këto 10 vitet e fundit. Edhe avokati që qeveria Edi Ramës ka bërë pakt edhe për shpërblimet, ka bërë pakt me gjykatën e Strasburgut edhe për ta konsideruar si krim shtetëror atë që ndodhi. Si jamin? Nuk e di nga ana teknike se çfarë mund të arrihet, nuk e di çfarë është vonuar, nuk e di se çfarë mund të bëhet akoma nga teknike, por unë di të them një gjë që kjo është një ngjarje e cila më shumë se krim shtetëror është, më gjë se kaq, është një krim politik. Është një ngjarje e cila ka vetëm viktima, ka vetëm të ndjerët. Të gjithë të tjerët janë përfshirë në ngjarje, sot janë në politikë, kanë gëzuar për vite të tëra politikën, më shumë nga të gjithë zoti Rama i cili ardhi në pushtet, ka pasur një nga gjërat kryesore të ardhës pushtet edhe këtë lë argumenti, ka ardhur me premtimin e madh, reforma ndërtësi u bë ndër të tjera dhe u promovua edhe për të zbardhur këtë gjë, tani reforma ndërtësi ka 7 vjet dhe asgjë nuk ka ndodhur. Pra, fatkesish kemi të ndjerët që kanë, janë vrarë, humbën jetën, të vrarë nga shteti, dhe asnjë person tjetër nuk ka psuar qoftë edhe moralisht që të shkëputet nga politika apo të ndotohet politikisht. Unë nuk e di se çfarë mund të ndodhi, di të them që një drejtësi e vonuar është drejtësi e munguar. Pra, drejtësi për këtë ngjarje s'ka për të pasur asnjëherë. Në qoftë se do mendimin tim. Jo vetëm në kuptimin që nuk e di sa mund të arrihet më, por një ngjarje për ta hetuar siç duhet, 13 vjet më pas, 14 vjet më pas bëhet gjë e pamundur për ta hetuar. Sigurisht. Ndërkohë, politika shqiptare kishte nevojë që këtë ngjarje ta hetonte në thellësinë e saj, sepse ne po merrim vetëm momentin e vrasjes, sepse ajo është gjë më tragjike, ajo është pasoja tragjike kësaj. Po kjo është një ngjarje shumë herë më komplikuar. Aty ka pasur mënyra si është thirrur protest, mentaliteti me të cilën është thirrur protest. Qëllimi dhe organizimi i asaj proteste kanë qenë vepra kriminale në vetveten në mendimin tim, sepse aty ka pasur të paktën mund të themi si hipotezë një përpjekje të qëllimshme politike për të provokuar, për të derdhur gjak në emër të pushtetit që do vit. Dhe pastaj shteti, për të treguar akoma një arrogancë tjetër, e ka derdhur gjakun, ka dhënë urdhër për të vrarë dhe janë vrarë. Pra kjo është një çështje shumë e ndërlikuar. Fatkeqësisht, unë nuk shpresoj se do ketë drejtësi dhe fatkeqësisht më shumë nga çdo gjë tjetër, të vetëm viktimat janë ata që vdiqin, politika nuk do ta psoj dhe mbi të gjitha nuk do nxjerrë asnjë lloj mësim që kur politika bëhet e papërgjeshme, viktima njerëz të thjeshtë, dhe në këtë rast papërgjeshme të dyja palët, politikisht, duke lënë më njan përgjegjësinë që kanë vrasësit, që të cilët sot nuk ka asnjë arsye pse sot mos ishin para drejtësisë, mos ishin duke vuajtur dënimin për ato që kanë bërë. Ushat? Është një ironi e madhe kur mendojmë 21 janarin 13 vjet më pas që Sali Berisha nuk është pyetur minimumi asnjëherë. Ëh? Nuk po them se Sali Berisha ka nxjerr koburën nga brezi dhe i ka vrarë ata të katërt. Por unë mbaj mend 2-3 ditë mbas ngjarjes kam bërë një shkrim. Fajsinë e Sali. Ti ke qenë vetë te grupi pushtetës aty? E ato ishin budallike propagandistike, te kapi çmenduria pushtetit. Qet. Të s'kisha lidhje fare. Qet me. Pra, do më thënë, thelbi shkrimit që ky, që se çfaj ka Sali Berisha do duket nga mënyra si sillet Sali Berisha ndaj ngjarjes. Dhe po të shikosh gjithë veprimet e kryeministit Berisha të asaj kohe, janë për të fshehur gjurmët e krimit. U fshehën kamerat, sula prokuroria të hetohen, ata mjekët që i përmënda, alibit e thënë, a i Ndrea Prendi që fsheha të shulin, ja jep shofer, pra, gjithë shka undërtua, nuk u la prokuroria të ndithë e gëzhojat një ditë. Ma di dhe lëvdimi i veprës, edhe mburja, Më shpërblim, edhe lëvdimi i veprës, edhe mburja. Pastaj urdhri për atë Ysni Burgajnë që mos i qok ta, mos i dorëzdo, se të karë letra me lapsus e di. Për të gjithë, pra, unë nuk e di, nuk jam specialist nga ana juridike, po se cili nga ne po të vepronte si gazetar, çfarë do bënte? Do nisej dhe do pyeste, ore, pse gënyen këta dy mjekët? Kush ishtë ty? Kush detyroi? Pse u fshehen këto kamera? Kush e dha urdhrin? Dhe pastaj u fshin? Kush e çoi në TV Klan videon e alibis për krimin?
Pse Sali Berisha u detyrua të thot kot që kishin disa revolje me helm, ca fika, ca push, ca fantazira të këtë tipi? Pse u krijua i komisioni hetimor parlamentar vetëm për të bërë alibin e krimit? Pra, a është bërë ky hetim që donaçonte pse duhej me domosdo të fshiheshin gjurmët e krimit? Pra, kur thash që mbështes deklaratën e Ramës, sa do hipokrite që tjetë, po çështja duhet shkojnë spak. Sepse për këtë çështje, minimumi Lulzim Basha dhe Sali Berisha jo vetëm duhet pyeten, po duhet bëhen telef. Kjo do ishte në një republik ideale ku drejtësia funksiononte. Sepse ne në fund ç'na duhet? Ne na duhet e vërteta për 21 janari. Por tani të them anën negative këtë, pasi të them që Sali Berisha duhet shkoj atje, ma dje dhe në bank në akuzuarve. A mund të kemi ne besim ke spaku që do sillet si duhet me Berishën për 21 janarin, pasi janë sjell si bandit për klubin Partizani? Dhe këtu shtrohet pyetja, vërtet duhet shkojnë spak, po a kemi ne garanci që ky spak banditësh dhe lapanjozësh do na bëj drejtësi për 21 janarin, kur për çështje tjera po përdoret politikisht? Dhe këtu fatkesisht, logjika më thot që ne s'do marim vesh asnjë të vërtet për 21 janar. Sepse spaku veproi në të gjitha rastet do veproi politikisht. Çështja mund shkojë në spak. Dhe 27 shkurt gjykata e lartë që e ka ndodhur. Duhet marrë vendimin. Po marrë vendimin ve gjasat janë që thotë po, duhet ajtoj spaku me këtë gjykatë të lartë të reformatuar. Dakor? Sepse edhe datën e ka caktuar shumë shpejt, pa. Ka çështje që mund përvalonin, por mund gjej arsyetimin dhe mund ta çojnë spak. Problemi nuk është që çështja të shkojë në spak, edhe mund shkojnë në spak. Problemi është çfarë do bëj spaku me çështjen. Pra çfarë ka në dorë spaku për të bërë në lidhje me këtë çështje në vitin 2024? A kjo dilemë që shtroi Bushati është? Çfarë? Po. Jo, jo, objektivisht çfarë mund bëj se? Çfarë? Çfarë se ja do ta ka në dorë. Ja do ta marrë Sali Berishën. Ja do ta marrë Sali Berishën pyetje. Do ka me spak për Bashën pyetje. Po ky spektakli që ne e kemi parë në çështje, e kemi parë me çështjen e Tom Doshit. Shkoi gjithë shteti atje, raportojmë prokurori. Qartë. Çfarë zgjidhi? Mund shkojnë atje, më ti marrin, ti pyesin. Ja do mbajmë 3-4 ditë me gajret media. Berisha spektakli. Por ama, të gjithë janë spektakli. Të gjithë punojësit që kanë pas lidhje me serverat duhet pyeten deri. Po janë pyetur ata 2 mjekët që gënyen, duhen pyetur një nga një. Po ajo është ajo është çështje që u zgjidh brenda ditës, më. Ajo çështje e 2 mjekëve që thuat, ju zgjidh brenda ditës. Nxori videon dark tani, ajo zgjidh për 3 orë. Jo, jeti mbrapa për atë. Po mi prapë tash ne do të gjejmë si ndodhi, pse ndodhi, kush dha urdhrin apo pse gënjen 2 mjekë. Padyshim se ajo çon lart. Pra, kush është ideja? Do me thënë, kemi nga ana tjetër një krim të prezumuar shtetror, dhe nga ana tjetër angazhimin e një shteti për të fshehur gjurmët e këtij. Po patjetër, diskutim. Po pra, po hetimi, prezumoju nuk i di taktikat si vepron një jurist, po hetimi mund të niset dhe nga fakti i gjithë këtyre njerëzve që u implikuan për fshehjen e gjurmëve të krimit. Dhe ajo çon lart. Po që spaku tani si këtë gjën, duhet ketë dy letra në dorë, ose për skuzë për të nisur mund të jetë kjo çështja e plumbit, ose duhet ketë një të penduar, duhet ketë një njerëz që ka qenë atje prezent, ka parë ngjarjen dhe pranon të dëshmojnë spak ato që ka parë dhe ka dëgjuar. Personi që ka bërë incizimin, mund dalë thotë po kam qenë atje, ka folur këy, ka dhënë urdhër këy, atëherë po mund të kesh një bazë për të nisur një hetim. Po kështu që ta marrë spaku, që ti marrë jetan pytjet, bëj ca proces verbale dhe të mbylli hetimin, kujti duhet? Jo, pra jo është për ta mbyllur prapë. Kaq? Ore të thashu, nuk e di se unë s'është kjo puna ime, por unë di që kjo çështje nuk është hetuar po thuaj se farë të vetmin minimum hetimi e ka bërë FBI-a me atë materialin që soli. Nga ky moment, një prokuror që ka vullnet vërtet të zbardhit çështjen, i hynë si bultozer çdo detajit ngjarjes. Unë dyshoj se ne kemi prokuror tillë, se ne kemi këta partizanët e spakut. Pra,
Nga një anë unë them kjo çështje ka mundësi të hetohet dhe duhet hetuar. Nuk i kemi njerëzit e dur, se kemi këta kamikazë të reformës ndrejtësi që mund ta bëjnë. Po... Pra, si pas konkluzionit të Bushatit, ides Bushatit, vështirë se mund të kemi drejtësi për 21 janarin, jo vetëm nga SPAK, por në përgjithësi, edhe klasa politike është interesuar thjesht ata që janë në pushtet për spektaklin. Të konkludojmë, si mendon se jam ndihmë. Unë të thash, këtë çështje, këtë drejtësia ka marrë fund për këtë çështje. Ka marrë fund. Është vënuar, nuk ka pasur asnjëherë vullnet politik, në mënyrë kriminale është neglizhuar dhe nuk shoh sot që të ketë vërtet një qëndrim serioz dhe një vullnet të pasur për ta hetuar. Gjithçka më duket se është vetëm propagandë. Dhe fakti që kjo ndodh vetëm kur është 21 janari, tregon që është propagandë. Se një shteti i shqetësuar, si Skënderbeut, se një shteti i shqetësuar, një kryeminist i shqetësuar e ka këtë në agjendën e përditshme. Vazhdimisht e flet, vazhdimisht bën presion, po në përvjetorin si e ditëlindjes së ti mban një fjalim ditëlindjes së Skënderbeut si kostum ndori gjes qëllimi për festë, e hoxha bër serioz një dramatizon rrethanat i mbledh ato viktimat si dekor, jep të fjalimin vazhdimisht mbi vetëm një ditë në vit, nuk më duket vullnet politik, përkundazi më duket shpërdorim. Nëse ka një ditë ku politika duhet të heshti për mua sot, nëse ka një ditë ku Zoti Rama do t'rregoj edhe një far pendimi moral që se ka një farë përgjegjësie, produktime arsot, se sa të ngërdheshet, e të gjithë me radhë. Kështu që unë nuk e shoh këtë vullnet politik, sepse kjo çështje shumë delikate. 13 vjet më pas do seriozitet, do vullnet shumë të fortë dhe seriozitet shumë të madh. Unë nuk e shoh këtë. Ta mbyllim këtë pjesë sepse kemi disa momente. Dhemi prapë vitin tjetër do të thotë. Pra, ne do ta kemi prapë misionar. Dhe, po ta vosh re në fakt se ti ke idenë që vitin tjetër do vim prapë dhe do të themi gjëra. Po nëse do të dimi, po përsëri do të rrezim një vit përpara e kisha të kasetën, po vetëm se ti thua ekskluzive, një vit përpara është ajo gjë. Para thashë gjë prapë, asgjë s'ka ndodhur. Jo, fjalët i vumni aty të kësaj. Po tani ky e vuri me tani e dëgjuam. Si provë. Atëre Zoti Hoxha, ditën e sotme është paraqitur e pashunë, se për shkak edhe të gripit që po kaloi, shikoj vazhdimisht lajmet, hap televizion të lajmeve dhe agron neza ishte në SPAK. 6 orë. U fut aty dhe pastaj doli dhe shkiste, edhe pse ishi shëndetshëm kështu, ishi shkiste si një ligu, nuk tha asnjë gjë gazetarëve. Tani personazh shumë i njohur për çështjen me Gonigall. Keni informacion pse është i Zoti Neza aty? Në jenë se mundet ma e fokuson këtë gjë, sepse a i ishte në SPAK, Zoti Neza. E kupton? A bra, hynë atë vjetë. Do zdo regjia ishte në SPAK? Ja, ku po hynë, do zdo në ju, a i hyri. A hyri dhe ka dalë. Hyri dhe tani del. Ri 6 orë, Zoti Hoxha, edhe doli. Pas 6 orësh, doli. E mblodhë në të aty, gjithë dhe gazetarë që... Ishte dhe njeri që shante aty, se është njeri që... Vetëm Kloti nuk shohë aty, shante gazetara, po shante njeri? Jo, është një aty personaj që rria... Demokrat të tjetë, e që shante. Jo, a i shkreti se është ma skanë, po a i ka probleme... Ta një qështë kjo gjithë. Kam një pytje procedurale, se kam vërrej që edhe gazetarët e kapin, që këta hynë dhe rinë gjatë atje. Gjatë ishe. 9-torë, 10-torë. A mund më shikosh pak, që mund bë njeri 10-torë në SPAK? Shumë shumë. Po sepse ka seanca pyetjes? Është pak kështu kjo propagandë që ta mbajmë sa më shumë për t'treguar sa më serioz? Është, nuk ka të bëjë si e kos, ku haj, ku rri, ku çfarë drejta shka? Po të marr një rast kur mor motë klani, Andi ka qenë aty deri në orën 4 që dolën 4:30. Por ti s'ke kry vepër kriminale. Tani, ju në atë rast ishte për vepër, po them, ata ç'a bën? Për shembull ofron një kafe, se vajte jo, se ata lodhen, njerëzën ata. Për shembull, ky që ka ndërtuar në vak e ka kapur drekë atje, mund t'i kenë sjell. Ti kanë thënë, noj pizë, noj diçka tjetër, sepse ti ofrojnë edhe brenda kur shkon gjatë. Unë kam parë prokuroria belge për shkak të kishit para. Pra kanë edhe ushqim brenda, ta ofrojnë ushqim kafe. Po sigurisht kanë, kanë, kanë. Ti ke hallin që këto 6 orë që do japi përgjigje i duhet të hall. Jo, shiko, më duket mua se ta i marrin natën. Është intensiv 6 orë, domethënë. Apo ka çdo dip. Shiko, është punë e futbollit. Të 6 orë me fjalë të pyetësh njëri 6 orë më duket e lodhshme. Tani agronisive. A i korruptoj me Gonigallin t'i ke alë se ngellet pa ngërë. Tani të... Më duke cërë shohu mua kjo. Tani të kalidhe me, nuk kalidhe me. Tani të shohim që ka ndodhur, dinë një ka ndodhë dje. E para... Një vëzhe këtem duke. Pare, po e njëfë më përse... Mose pyte t'i këte. A kemi qënë të punë? A të lë... A i ma më në fotë... Bra, ja t'i e njëfe. Po e kemi nxjerr, e kemi qenë tu, po e ka qenë me... Si edhe juve ju mori leka? E kemi nxjerr, jo, s'ka qenë me leka jashtë. Bile se më ka qëlluar që ka pagura i kafës, s'ka pas lekë. Sa s'ma t'keni në i punë me vitë? Jo, më dhe si kur të qelbe shanë lekë nuk jep një këti. Se jam bërë shumë ka këtat medjave që s'kan vizore. Pash mos ju ka rënë dhe ju? Jo, kjo ka qërë. Jo, unë kam dhe nuk ma e njeri, unë vetëm tani kam frikë
Sa art kanë mosh njeriu që ecën lart në moshë, ka frikë të udhëtoj rrugë të largëta. Po thoj gjatë. Bile edhe në Milano, me zi shkoj. Se mos kthesh nga Dubai dhe ti, vetë fundjava në Dubai. Jo, faleminderit, nuk kam shkuar akoma. Pjesë e elitës. Nuk kam shkuar akoma. Elita është drejtuar deri në Dubai. Ti mos elita se ti për kanon Atlantikun nga 5 herë në stinë. Ruaju për vete. Është më lirë të shkosh në Dubai tani, në Korçë. Tani... Se është me shtrejnë Korçë atë në Dubai. Folet i me këtë, që të tha këtë tani? Peri gjeshtë për kënjëri atë. Nuk ka folu sot, për, flasim për rasin konkret. Në fakt, nuk e prisja që të merej sot, së pari dhe së dyti, që të nështroj një seancë e pyetjesh ka gjatë. Ky është qytetar shqiptar apo amerikan? Ky është qytetar amerikan dhe shqiptar, ose shqiptar dhe amerikan. I ka pasaportat të dyja. Jeton dhe në Shqipëri dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra ka banesë dhe në Tiranë. Ka banesë dhe në. Po banesa mund të ketë shumë ai përderisa jep. Jo, jeton them. Gjithë ato para mekanikallit. Një dorë 250.000 dollar. Po s'është një shumë e madhe tani për atë. Di çfarë afërash bën në Shqipëri si që ka shumë. Jam i qartë më po. Ajo është dokumentuar. Edhe zyrtarit më të lartë të FBI-t nuk ja dorëzon dot me thesë të madh më. Tani ti po e mban mend këtu te emisioni jot, ne kemi nxjerr duke ngrënë drek dhe dark me zotin Gjici, me... E, bashkishin e po, me këtë anë bashkisë Bajram Curit, me... Po. Ane, me Gonigali ishte ngeshëm, që fajta... Edhe në Tiranë është hedhur në disa... Po, Tiranë e kishte bazën... Jamin i thotë për media nërë, po aji ka kapur gjithë biznesmenit këtu. Ylli, Tiranë ishte baza operacionale veprimeve ti. Me gjitha ta të këthemi të... Në dosje me Gonigali, Shtetet Bashkuara të Amerikës, personajji kyç që e ka vëmë në shpatullon në basë muri me Gonigalin dhe qojnë dëndimin e ti, është pikërisht Agroneza. Agroneza, i cili në dosjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, është i fiksuar sa ta nuk nxjerr me emër, si personazhi A, është njeriu që ka bashkëpunuar me FBI-n për të kryqëzuar me Gonigalin. Ndryshe mund dënoi edhe ky, sepse ti e di që Rushveti është Agroneza që nga ka qenë bashkëpunëtor, ka bashkëpunëtor me atë. Bashkëpunëtori i FBI. Po ke dyshime ti? Po kuptohet nga tjetër. Ata ta kanë bënë të qartë vetë ata. Pra, një njerëz që ka bashkëpunuar me autoritetet amerikane, dhe u ka dhënë një drejtues të rëndësishëm të FBI-s. Mosralli kanë thënë këta këtu futi dhe një spionim. Tani lartë këta që tani ylli këtu hyn te teoritë konspirative, kemi kohë se ky do të dimri gjatë. Dimri gjatë, po. Po themi për çka ka qenë sot. Sot ai ishte marrë në pyetje në statusin e personit i cili ka dieni mbi rrethana për një procedim hetimor që e ka nisur prokuria e posaçme SPAK-u. Ky hetim ka nisur mbas një kallëzimi që është bërë në SPAK. Fillimisht prokuria ka pasur një referim të vetin, por që ende nuk kishte proceduar, nëse do ndiqte apo jo. Më mbrapa ka pasur një kallëzim nga një deputet i opozitës në lidhje me këtë çështje dhe prokuria e posaçme ka filluar të bëj hetimet. Sigurisht mbasi ka marr një pjesë informacioni, sepse ka marr gjithë informacionin akoma dhe pret informacion nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi çështja atje është ende në gjykim, nuk ka marr vendimin form prerë aty. Pra kur të merr dhe aty kurt dhe ai pikërisht edhe ai ishte në shkurt, por deri në atë kohë prokuroria jon ka vendosur që të kryej veprimet vet. Dhe ndër veprimet e saj është ka marrë së pari deklarimet e personazhit B, e kemi folur këtu që ka qenë zoti Eza, jo zoti Duçka. Duçka ishte ai ishte personazhi B, ky është personazhi A. Dhe në për çfarë është pyetur sot zoti Neza? Midis tyre kryesisht zoti Neza është pyetur për të dhëna apo informacione që kanë të bëjnë me shtetas shqiptar, jo me shtetasin amerikan. Nuk jeton prokuria shqiptare çka ka ndodhur në Amerikë, jeton çka ka ndodhur në Shqipëri. Për Edi Ramën ta kanë pyetur vallë thua? Dhe nuk e di atë, nuk e them dot, po ai është pyetur kryesisht për shtetas shqiptar, përfshirë dhe politikan shqiptar. Biznesmen dhe politikan shqiptar. Biznesmen dhe politikan. Dhe politikan shqiptar, sepse ka dalë edhe nga informacionet në rrugë mediatike dhe nga kallëzimi që është depozituar aty nga thashë nga një deputet i opozitës, mos gaboj, anë është Gazbardi. Pra, të gjitha këto, ai e ka bërë kallëzimin në SPAK. Po, kallëzimin Gazbardi. Dhe zoti Neza është pyetur për të gjitha këto raste. A kanë të bëjnë këto raste me akuzat që janë bërë nga deputeti i opozitës dhe a ka prova për këtë gjë? Përfshirë edhe historinë e asaj kompanisë hidrokarbureve që njëra u penalizua dhe ju hoqë e drejtat merte pjesë në garë dhe tjetra u favorizua duke dhe dhe një bonus e veçantë dhe mori koncesionin. Pra parë në, do më thënë, pyetjet sot që janë bërë në i zotit Neza, janë bërë kërësisht në këtë Në këtë plan. Se çfarë ka thënë zotit Neza, me detaje? Se dim, thuj.
A ka tregua sepse shikote këtë. Ti ndonjë pyetje mund t'i bësh atij? Ylli. Ai sa do ai të thotë. Do çeshi me godni gal ka dhe gjëra të tjera, për shembull, një prokuror federal amerikan që është sjell nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka pranuar të marr deklarimet e një politikani shqiptar jo në territor shqiptar, ka kërkuar një territor neutral. Dhe deklarimet janë dhënë në Vjenë. Dhe ai shpëton në Vjenë. Po këtu i ka prokurori federal, nëse dim se ç'është bërë atë. Qe. Sepse ka qenë një intervistë midis politikanit shqiptar që jep deklarime dhe prokurori amerikan që ka mbajtur shënime. Pra, janë të gjitha këto që ne ende nuk i dim dhe ende jemi në fazën kur çështja është në fillimin e saj. As zoti Neza dhe as të tjerë deri tani nuk janë as në statusin e personit nën hetim. Yes. Po, janë pyetur në statusin e personit që ka dënimi të dhënat. Në fund, spaku do të vendosë, siç vendosi me për çështjen e kompleksit Partizani, kur në 2 tetor, mbas 3 vitesh hetime, futi dhe emrin e Berishës aty dhe ja. Ne jemi te kjo gjë që prokurore ka marrë pyetje këtë? E ka marrë oficerët e policisë gjyqësore, kjo është një çështje që kurrë nuk e di cili nga prokurorët sot e ka e, jo oficer apo gjithë kanë marrë, ka marrë prokuror. Pra policia gjyqësore e ka marrë, por pyetjet e ka dhënë prokurori. Si puna 20 janar që po diskutonim. Edhe kjo. Edhe kjo çështje. Do të thonë edhe kjo është pjesë e spektaklit që ndodh atje. Problemi është sa është në gjendje spaku të nxjerr gjë nga ky hetim. Po edhe Megonigalli e paska nga një. Një nga Tropoja, edhe kjo është tani Megonigalli. Jo, se ka njëri nga Tropoja. Jo. Ai është korrieri. Jo, jo, korrieri. Jo, jo. Po sikur të nxehen tani. Po sikur të nxehen amerikanët që i kanë rekrutuar, i kanë rekrutuar, i kanë rekrutuar oficerin e lartë. Edhe një, edhe një. Kupton, zoti Neza e ka tradhtuar në rrugë sipër, nuk është se ka qenë i futur për ta zbuluar. Po. Pra mbasi e kanë, shiko, autoritetet amerikane ne kemi folur, duhet të kanë thënë 100 fjalë. Ata kanë kapur Nezën, kryesori i autoritetit amerikan këtë çështje ka qenë. Ky njeri që ka pasur informacion tepër të ndjeshëm dhe ka qenë një pikëqyçe. A ka shitur informacion diku tjetër? A ka nxjerr sekrete? A ka kompromentuar interesat e Amerikës? Dhe qëllimi i tyre kryesor ka qenë të marrin vesh çfarë ka bërë ky njeri, më shumë se sa ta ndëshkonin këtë njeri për shkeletet ligjore që ka bërë. Dhe në këtë proces zoti Neza është i penduar, ai ka qenë haptazi i zbuluar dhe është penduar dhe ka bashkëpunuar me drejtësinë që ata të hetonin më tej zotin Megonigal. Kaq është. Pra nuk është se ka qenë i futur që fillim. Vetëm ka dy gjëra. Pra, në këtë çështje është tjetër, totalisht tjetër interesi amerikan. Absolutisht. Ai që that ju. Po. Dhe është tjetër interesi shqiptar. Kush është interesi shqiptar? Prit, vetëm një sekondë them diçka këtu. Jo vetëm kaq, por amerikanët as nuk i hetojnë krimet që kanë ndodhur në Shqipëri. Po jashtë territorit. Pra, e lëmë interesin, por ama amerikanët nuk hetojnë krimet që ka bërë ai në Shqipëri. Prandaj nga një pikpamje çështja ka shumë më tepër rëndësi në Shqipëri sesa ka rëndësi për Amerikë. Absolutisht, patjetër. Sepse në Shqipëri është përdorur me Neza, Duçka dhe Megonigali që me paratë e Edi Ramës të shkatrojnë opozitën shqiptare. Unë e mbaj mend kur, sepse është një çështje që për fat mirë, për interes të amerikanëve, e kanë shkruar në detaje gazetarët më të mirë të botës, në New York Times, Washington Post, gazetarë me çmime Pulitzer. Dhe e kemi të gjithë ngjarjen të detajuar se çfarë ka ndodhur. Unë e mbaj mend kur dolën shkrimi New York Times-it dhe Washington Post-it, bëra një eksperiment. Mora ngjarjet kronologjinë politike shqiptare dhe e kryqëzova me të shkruanin gazetat amerikane. Dhe ngjarjet pik për pik përkojnë. Pra, Megonigali kërkon paratë Nezës. Neza e merë e sjell në Tiranë, takohen ke zyra e Edi Ramës. Pasi takohen ke zyra e Edi Ramës, pas dy javësh në një parkim New York, ai merr paret. Parat shkojnë nga Kipri atje. Dy javë më pas se sa ai merr paret, ai futet në punë dhe fillon të vërë punë FBI-n që të hetoj Lulzim Bash. Pra, po të shikojmë kronologjinë e datave dhe mënyrën si kanë luajtur faktorët, del shumë e qartë që ato 225.000 dolar dhe shumë e shumë mira dolar tjerë që imaginoj unë, janë paguar parat zeza nga zyra e Edi Ramës ku shkonin dhe dokumentat sekrete për FBI-n, për të shkatruar opozitën shqiptare. Dhe në qofë se kjo çështje nuk zbardhet Shqipëri, ky është një skandal i madh. Por, unë këtu bie dakord me Telën, që këta prokurorë ditëzi nuk kanë këllë që të merren me këtë punë.
Po mirë nuk kanë këllë që këta të ati, po sikur të zëmërojnë ata lartë Amerikanët me këtë që ju ka rekrutuar oficerin. Pe kishën zgjith vetë ata, pa kishën halë mëllë. Jo, ata kanë detyrë tjetër, nuk zëmërojnë ata. Ata e dikur zëmërojnë. Kur ti e njeri që nuk ka marë peng dhe në fund të bën presion rruga dhe i thua jo për armët kimike. Kjert. Po pasit kanë kapur, ata thonë, edhe disa afgan duhet i marësh atje, edhe disa mujahedin duhet i marësh atje. Dil dhe për Kosovën thua që Albin Kurti duhet firmosi sot. Pra, kur pasit kapin peng me Gonigalin, ata të përdorin si lecë këpucësh për punët e tyre, nuk të shojnë gjyqjat, ajo, mos kime rakë. Se jamin me interesat, interesat amerikane, interesat strategjike amerikane dhe sigurisë amerikane. Kjo çështje për amerikanët edhe për vetë ta është e parëndësishme. Për amerikanët fund ditës çfarë bën? Bën marrëveshje me Gonigalin. Ai pranoi të gjitha gjërat, i hoqën shumicën e akuzave, i lanë vetëm ja për të mbetur të fare, sepse e rëndësishme për ta janë interesa strategjike dhe të sigurisë së Bashkuara të Amerikës. Ishte një person kyç. Prandaj unë jam pesimist edhe për zotin Neza, se përderisa ai ka bërë marrëveshje me amerikanët, nuk do ketë ndonjë motivim prej tyre për të dhënë shumë informacion edhe për të. Zoti Sermini, unë nesër për të parë doktori. Dhe shkoj në spak, po jo vetëm prerë të parë. Prerë të parë, ndoshta në gjithë jetën e ti, doktori dhe shkoj të përgjigje diku. Është rast shumë i rallë, shumë unikal. Dhe shkoj në spak me e doktori më. Okej. Okay. Tani, se doktori bën gjëra të rralla kështu, për shkak më kujtohet Bushat, më kujtohet. Do të marrim pyetje. Po, është edhe shansa në apel, po. Nesër për shkak më kujtohet mua Bushat në 2005 kur doktori fitoi prapë. Këtë kopin e ktheu të gjithë në këshilltar. Po unë sisha në atë kohë afro, dhe po... Qëndarë në atë... Po i spjegon të mero bazës, i spjegon të gjire gjatë, se këta numin e këshilltarve. Ka mark 8, ka mark 8, 2, 3, 4, 5, dhe i në mëroj rreth 30 këshilltarës e jamin. Dhe i thaja si të duket. Ti e ditë nga këte. Dhe i tha... Këtë rgullin janë dyre si do të këshillo gjithë ta. Dhe i tha, si do të këshillo është gjithë ta, i tha kë... Si do t'i këshillosh gjithë ta këshilltarë. Dhe tani ai do pyetet për të parë, një lloj si këshilltarët që mori atëre, do pyetet për të parë, që mendon tani ti, nesër? Doktori? Unë mendoj që Zoti Berisha du të kishe... Shkuar në për para të vojtë... Du të shëndjeku rrugën drejtësisë që më mëndin e parë, mendimi im. Nuk e menin fare në arrest. Në momentin kur ata i thanë do të paraqitesh dy herë në spak, e drejtë e pa drejtë ai do të paraqitesh në spak. Unë mendoj që gjithë këtë betejë Zoti Berisha do ta bënte përpara drejtësisë. Dhe mendoj që do ishte shumë mirë për të, shumë mirë për Partinë Demokratike, do kishte fituar shumë herë më tepër pikë sa si erdhi ngjarja. Sepse çfarë ndodhi në fund fare? Zoti Berisha kontestoi vajtjen në spak. Do tani rri i mbyllur brenda, pra është dakord se tani do vinë spak. Unë mendova se kishte një plan B. Zoti Berisha, nëse Zoti Berisha do vazhdonte ta kontestonte spakun, pra do dilte nga shtëpia, mos rrinte në shtëpi, ta merrnin, ta burgosnin dhe të tjerë, unë e kuptoj do ishte revolt e madhe. Por kundërshtoi një veprim të lehtë të spakut dhe vajti u bind një veprim i më tërë. Pra ti thua kur vjen dikush për të vjedhur shtëpinë, ata do ta vjedhin si do ta vjedhin, më mirë hapja vet. Derno. Jo se kuptova këtë metaforë. Sepse problemi është kur një gjë problemi është e një apo se një drejtsin, kur pse kjo për ta mbyllur në shtëpi është e padrejtë, është e drejtë. S'ka rëndsi. Si? Por njeriu kur i duket një gjë pa drejt, do e kundërshtoj. Ndoshta do kishin plan B mo. Prit një sekond, tani të lutem. Ta vazhdoj unë? Jo. Jo. Se s'desha të ndëryja dhe aty ke një senjë anari. Ka një problem, prit. Prit një sekond. Edhe aty një të logjik, fajin e kanë ata që Jo, prit një sekond, prit. Që sulmua. Jo, pra jo, jo. Jo, pra jo tani. Ka një problem. Faj ka në një shtet të drejtës. Jo, jo, prit. Në një shtet të drejtës, se çfarë është e drejtë nuk e vendos unë, as ti. E vendos drejtësia. Pra ne bëjmë dakord, a të mbaroj pak. Jemi në shtetin e drejtë. Mund të mbaroj pak një sekond. Po si jemi shtetin. Po më lër me sekond. Po më të vike kjo pyetje. Do ta them edhe këtë argument. E diskutojmë edhe këtë. Ne po flasim. Në një shoqëri, mënyra si organizohet shoqëria dhe si mbijeton një shoqëri dhe rendi publik është, ne bëjmë dakord që nëse kemi mosmarrveshje, do vendosin një palë tret. Dhe në lashësi ka qenë krye plaku ka qenë. Ne kemi drejtsinë. Se çfarë është drejtë vendos drejtësia. Dakord? Pra unë mund mendoj që kam të drejtë, ti mendon që ke të drejtë, ata vendosin. Politikanët në radhë të parë duhet t'japin shembullin që t'ia veten e tyre t'ia dorëzojnë drejtësisë, sepse testi kryesor i çdo drejtësie është që politikanët nuk janë mbi drejtësinë. Ata vënë tek drejtësia e para. Tani patjetër, ne mund të themi që drejtësia nuk është e drejtë. Ne mund të kemi vërejtje, mund ta dënojmë dhe ne themi prapë jemi të pafajshëm. Po pse çfarë bëjmë ne pastaj? 100% kundër. Prapë themi këtë drejtësia, jo. Jo. Po çfarë do bësh ti?
Ja po ta them. Ma trego pak si shpjegoj. Atëherë supozojm, ja ta them. Supozojm që kriminalët, të gjithë kriminalët thon prokurori nuk ka bërë drejtësi, nuk i bindën prokurorit. Të gjithë kriminalët. Me merr një kriminal të drogës. Politikan. Merr një vrasës. Politikani. Dhe ai thotë që drejtësia është e kapur, nuk ka rëndësi në demokraci. Si zgjidhet kjo çështje? Politikani ka atë të drejtë që ose detyrim që thua ti. Pra që tregoj që unë s'jam mbi ligjin. Dhe prandaj do ul kokën dhe kur mduket e padrejt. Jo të ikësh mbrosh, ta luftosh, jo, ta luftosh. Po pra po. Ta thuash që është e padrejtë vetëm por duke pranuar do t'i anështrosh vetëm procedurës së drejtësisë. Duke pranuar sistemin. Por politikani, a ideali jo këta legendat që kemi ne, ka dhe një detyrim tjetër. Që për hir të një parimi që tek i cilej beson, sakrifikoi dhe veten. Domethën, Sali Berisha sot në arrest shtëpi, në zorën dhe foto bënte i ziu xhiron taratse. Do të kishin gjetur me dron e kishin pash. Rock Burg, bënte Rock Burg. Yllur atje. Po fingu. Për mua ka shumë vlerë sepse rezistenca obstruktive që Berisha i bëri Spakut tregoi që këta kanë ndërmarr vetëm veprime politike deri tani. Në qoftë se Berisha do e kishte shkuar si qingj në Spak, unë nuk do kisha mundësi Qifja, as dy ata, dy avokatët legena që ishin fansat Edi Ramës dhe duhet mbronin Sali Berishën, nuk do shia asat seancën për turp parlamentare, kur parlamenti heq nga sovraniteti vet dhe i thot Spakut një njeriu, një deputeti mund t'i qetë imuniteti edhe jashtë në mënyrë ekstra ligjore. Pra, mënyra obstruktive si u sol Berisha, mua më tregoj që kanë bëj me një prokurorit politizuar. Kështu që unë preferoj Berishën burg dhe t'izoluar dhe të marjen e dëvërtetës, se sa Berisha të bëja të qingjin dhe të më vërë mua në gjumë që këtu drejtësia e Amerikanëve dhe Europianëve po funksionon në mënyrë fantastike. Okay. Që unë preferoj të dytën. Kam një pytje, po e bëjë si retorike. Po si kur gjdo njëri në moment saktuar të vëzjedhe këto që thua ti që ti tregoj botës që këtu drejtësia është e kapur dhe askush mos i bindet. Mos i bindet kriminali, mos i bindet vrasti, mos i bindet askush dhe befat. Po përfundojmë burg si Berisha. Çfarë ndodh në Shqipëri? Po përfundojmë burg si Berisha. Para, pra. Unë nuk ta vazhdojmë te indekte. E dyta është kjo. Mos i harxhoni forca. Se te njëte Berisha, Berisha shkon nesër dhe te njëte ne vazhdojmë të. Roli Zotit Berisha është të mbroj interesat e partit politikisht, të mbroj interesat e partit demokratike, mbroj interesat e opozitës dhe të më ndërmare dhe veprime politike të cilat i shërben më shumë opozitës. Unë nuk mendoj se Zotit Berisha sot në arrest shëpije i shërben opozitës. Pavarësisht, okay, atëre, propagandë. Pas nesë të vazhdojmë këtë pjesë. Një opozitë paralizuar që mblidhet tek rrugica, se kanë rata në gjithë vendin, rrugica ndar, ka gjithë politika tyre. Unë e futa mësuar për rrugicën. Ai mund të kenë më është tjetër. Okej, mirë. Unë e futa këtë vetëm për arsye për të hapur si bisedë, për të vijuar te njëjtën. Nuk baraka. Që ai do të jetë nesër atje. Mund të kesh drejt dhe po patë pak mbështetës. Dy pyetje kimi jot ishte politik dhe po them. Dy pyetje politikisht ai bëri për të demaskuar drejtësinë. Unë po them, por opozitës politikisht si shërben kjo? Në debat e vazhdojmë në 2 metra katrore. Do ta vazhdojmë në njëjtën. Padyshim. Padyshim. Apo, kjo, apo duke vajtur atje dhe duke folur para drejtësisë, duke denoncuar drejtësinë atje. Në sallën kjo është logjika pastaj që thon edhe këta opozita falso. Oret, pse duhet bëjnë obstruksionizëm parlament se Rama i kalon buxhetin, ligjet, si çdo i heq komision. Pra, problemi është në qoftë se shkojmë me logjikën që ti na fton, ne duhet shkojmë si qingja në thertore në padrejtësisë. Po se nuk kemi... Nuk e pranojmë dhe. E jemi të limituar. Ti po ngatron një qytetar me një politikan. Qëllimi i partive politike është të bëj votuesit për vete dhe t'ju afrojë një alternativë. Nuk është të ndëmarrë akte të duke nuk po flasim për drejtë civile, nuk po flasim për rebelim civil, duke bërë atë që beson. Ja, mund të bëj atë që beson. Patjetër. Do vazhdojmë, jo, ju lutem, nuk kemi. Do vazhdojmë të njëjtën sepse nëse Berisha do shkojnë në Spak dhe ne do vijojmë edhe në këtë dilemë që ju keni me njëri tjetrin. Shiko. Do mund ta bëjmë edhe pas 6 muaj, ose e njëjta temë do jetë. Po, tani ne nuk i kemi fat pse këta të njëjtat gjëra bëjnë këtu. Këtë klasë politike pret, kemi... Pret, ta kam lafë, mund vazhdojsh. Vajtën 35 vjetë njëtët politikanë që ngrien për podiume, vajtën 20 vjetë që bëjnë të njëtët gjera, ne nuk i kemi fajet. Ne, ose ne ajtë të ikim të apim Macedoni, për politikanë të Macedonistë, Sërbistë, Malizë, Montenegro, se të tjera. Tani, Zoti Hoxha, kërcënime nda gjyqtarve dhe prokurorve. Ju lutem, ja, ku e kemi kërcënime nda gjyqtarve dhe prokurorve.
Të vërteta janë këto gjëra apo jo tani? Rasti i fundit isha i gjyqtares Anisa Kliqi, së cilës ju dërguaj një letër kërcënuese për familjen dhe fëmijët e saj, ku thuhet, keni dy fëmijë, mendoni për ta. Kush e kërcënon gjyqtaren dhe sa serios është ky kërcënim nëse ja gjyqtarja? E kanë kërcënuar dhe nuk është se kanë kërcënuar se kjo është asnjë spak. Në kjo pjesë e gjykatë penale është vëllai. Penale? Ka, nuk ka rëndësi se ne nisëm. Se një gazetare sot hodhi idera që mund ta kenë kërcënuar shoqjet. Tashkë? Jo, Ylli, nuk është ashtu. Nuk është. Me thënë drejtën. Në rastin konkret, çka ka ndodhur? Gjyqtarja e gjykatës penale, shkallës parë Tiranë, i ka shkuar një letër. Një letër, e cila ka sipër atë pullën postare dhe vulën e burgut Krujës. Pra, e të Fush Krujës. Edhe vulën, domethënë është kërcënuar drejt nga burgu. Nga burgu i Fush Krujës. Po. Letrën zonja e ka hapur ditën e shtunë. Ajo mund të ketë ardhur edhe më përpara. Ajo e ka hapur ditën e shtunë. Në letër ka gjetur këtë tekst që sapo lexove ti. Menjëherë ajo është shqetësuar. E ka bërë çështjen ish drejtuar policisë për të kërkuar mbrojtje. Policia që nga viti i kaluar ka një strukturë. Jo gjyqtaria në mos gabojm. Sore, nuk do të isha unë për të nxjerr me fytyra ylli. Sigur studente. Po, jo. Do thot gjë, ajo është nën me fytyra ato nuk do thot gjë. Është nën me fëmijë. Do thot gjë që ne nxjerrim. Po, është. Ajo jeton në Republikën e Shqipërisë. Po, është gjyqtare e cila nuk është ekspozuar deri tani, prandaj po them që s'është këtu. Jo, ishte në të gjitha fotografia. Po pastaj e nxorëm të gjitha. Të gjitha mediat. Pastaj po të kapëm ne ylli ikë se ne bashkë. Jo, po tani, jo, e botojnë ato të gjitha. Ora ne nxorëm dhe burrin e njerëz që është Big Brother, burrë dhe spyti më njëri, ai shkretisht në hall vetëm pa leku kullot, apo më ndonë nxorëm. Tu jetojmë, si më çaj bëj. Tani çka ka ndodhur rasti konkret? I ka shkuar kjo letër. Po. Ka bër ka njoftuar polici. Është marrë në mbrojtje, është ofruar mbrojtje fillimisht nga policia dhe sot është vendosur nga i komisioni posaçëm dhe nga Këshilli Lartë Gjyqësor dhe kjo i është dhënë ruajtje për 3 muaj nga kjo struktura posaçme. Që është një repart i njohur me emrin Resi, merret kryesisht me mbrojtjen e personaliteteve të drejtësisë të prokurorisë, të gjykatës, të prokurorisë. Çfarë përfshin kjo mbrojtje? Të policisë. Tani shpërfshin. Jo, pritet se duhet të shpjegoj diçka se këtu është paqartësia e kësaj historie. Kësaj i ka ardhur letra të shtunën. Pra në, para dy ditësh. Para dy ditësh. Ndërkohë, javën e kaluar, kjo është vënë në dieni nga kancelari i gjykatës së Tiranës se një prokuror, po i Tiranës, e ka marr kancelarin e gjykatës, e ka kërcënuar me jetë dhe mbes atyreve gjatë bisedës që ka bërë me kancelarin, i ka thënë edhe për filangën për këtë prokuroran do ta vras. Kjo bisedë. Prokurori aty jo. Kjo bisedë është e regjistruar. E ka regjistruar kancelari. Kancelari mbasi ka bërë këtë gjë, e ka njoftuar gjyqtarin dhe i ka thënë më ka marr filan prokuror, përveç se çam tha mua, më tha dhe këtë gjë për ty. Domethënë përveç kancelarit prokurori paska lajmëruar dhe burgu. Tani e, që të tani prit, unë nuk e bëj dot atë gjë, po them çka ka ndodhur. Kancelari e ka regjistruar këtë gjë, e ka vënë në dieni gjyqtarën dhe kancelari ka bërë një kallëzim në polici dhe në prokurori. Po. Për prokurorin e shkallës së parë Tiranë. Ndërkohë, gjyqtarja mbasi është vënë në dieni që prokurori ka bërë ka përdorur kryes të fjalës saksisht që do ta vrasë filan, e ka thirrur prokurorin. Dhe prokurori i është justifikuar në një bisedë informale i ka thënë, nuk kam qenë në gjendje të mirë emocionale, kam qenë edhe në efektet e alkoolit. Biseda është bërë në një orë të vonë dhe të kërkoj ndjes. Kjo nuk ka bërë kallëzim për këtë gjë, pra për rastin e prokurorit. Por ndërkohë kancelari e ka pasqyruar këtë gjë dhe ka regjistruar bisedën. Kur ka bërë kallëzimin ditën e shtunë për kërcënimin që i ka ardhur nga burgu, gjyqtarja ka shtuar edhe kërcënimin që i ka ardhur nga prokurori. Tani, kjo gjë është interpretuar se mund të jetë bërë në rol çakaje. Thash, çështja është në këtë formë. Kancelari ka bërë kallëzim dhe çështja është në prokurori. Si mund të jetë çakaje? Tani, gjyqtarja ka bërë kallëzim dhe çështja është në etik. Te prokurori gjë është çakaje. Tani vim te pjesa tjetër. Që te pyetë që bëre ti. A është marrë në mbrojtje sepse prokurori vazhdon të jetë detyrë, gjyqtarja është detyrë, kancelari është detyrë. Tani, në mbrojtje ka pasur asnjë pikë për ta pezulluar prokurorin. Pra se sot pastyre. Sot u morën. Sot kanë ngjarë. Sot kanë ngjarë. Jo, kallëzimi i kancelarit është bërë para jave, por nuk e di pse s'është vepruar. Qartë. Gjithsesi, kjo është një çështje që tashmë e kanë marrë në hetim. Dhe ta shohim se si do shkojë. Por
edhe kancelari, edhe gjyqtarja, edhe prokurori, nuk duhet se çështja shaka mes tyre. Ana janë kallëzimet, po si shaka e kishin mbyllur mes tyre. Tani vjen te pyetja, sa serioz është ky kërcënimi? Dhe kjo prokurore, kjo gjyqtare, më fal, çat çështje shka. Ne na herë nisemi me idenë që kush ka një çështje të madhe, ai është dhe e kërcënuar. Ai është dhe më kërcënuar. Jo, ndonjëherë kërcënimi vjen nga një çështje. Po po, banale. Mundet. Për shembull, gjyqtari vetëm që është vranë në Shqipëri, s'ka pasur një çështje të madhe ish këtij. Ai Vlorës. Ai Vlorës, i lajt gonomi. Po s'ka një çështje të madhe. Ka pasur pronë ai. Po, prapo s'kisht çështje. Tani, ndaj po them që nuk përputhet domosdoshmërisht fakti, edhe pse kjo ka çështje me trafikan droge, i kanë në hetë. Ka çështje me trafik. Po është gjyqtare penale kjo. Pra është gjykatës penale, nuk është gjykatë civile. E para, e dyta. Si o garantohet mbrojtja? Policia fillimisht merr në mbrojtje banesën, bën mbrojtje fizike të familjarëve. Sigurisht kjo është një gjë që shikohen të gjitha elementët, nëse përbën rrezikshmëri, mbrojtja jepet me afat më të gjatë, sot është një mbrojtje 3 mujore, dhe mbas 3 muajsh do vlerësohet prap nëse do të jetë nevojshme mbrojtja apo jo. Por që të vi tek ai elementi të pyetja fillestare që bëreti. Ora, janë të kërcënuar ata njerëzit e sistemit drejtësisë sot? Edhe mos porojmë shumë prokuror e gjyqtarë, sepse në fund fundi këta prat punë janë aty. A ka kërcënime? Ta do ndeshën me krimin. Po u dorëzon këta. Tani. Gjendjen jemi ne, në si gjendje Italisë jugut dikur. Tani, s'kemi vajt akoma. S'kemi vajt akoma. Deri tani ylli, kemi të vrarë nja 230 policë. Si 230 policë? Kaq dëshmorë kemi apo rrethë policisë. Shqipëria? Po, kemi një gjyqtar vetëm, s'ke lajt konomi, që nuk është vrarë për shkak të punës. Kemi edhe atë prokurorin që ju bat tentati Arjan Noj në Durrës. Në Durrës. Pra, policët janë vrarë, nuk janë vrarë as gjyqtarët, as prokurorët. Tani vim te pjesa, a kemi në të moment kërcënimin ndaj prokurorëve gjyqtarë? Kemi dhe po rritëm. Dhe do rritëm. Sa më shumë çështje të mëdha do të shkojnë për gjykim? Aq më tepër kërcënime do të ketë. Normale, sepse grupet e mëdha të narkotrafiku, nëse humbin shpresën. Kemi kohët e fundit të konkret? Tani. Raste të tjera? Atëre, gjatë kohëve të fundit, në këtë moment, në Shqipëri, janë nën mbrojtje nga struktura e posaçme. Janë dhe nën mbrojtje për gjyqtarë dhe prokuror. Sa gjyqtarë dhe sa prokuror? Janë nën mbrojtje. Po? 23 prokurorë dhe gjyqtarë. Që mbrohen nga kjo strukturë veçanë. Ata personalisht dhe familjet e tyre, fëmijët. Pra, deri tani kemi 23 prokurorë dhe gjyqtarë që mbrohen nga struktura e posaçme. Struktura e posaçme për shkak të kërcënimeve. Për shkak të kërcënimeve dhe vlerësimit që këto kërcënime janë serioze. Një, e dyta, kemi 3 drejtues policie që janë po ashtu në mbrojtje, edhe policët janë në mbrojtje. Edhe policit. Edhe ata janë në mbrojtje. Drejtues, mund t'i dim kush janë? Është vlerësuar, po nuk mund t'i publikojnë emrat atyre, sepse kjo ka një lloj etike. Po ka një lloj etike. Tani ato i bëti. Po ti dimë dhe ne mund t'i themi se ata duhet i ruajnë. Etika jon. I bëti t'i ekspozojmë. Ne kemi nxjerr prokurorë që janë në mbrojtje. Për shembull, po të marr Elbasani është një nga prokurorët që ka më shumë prokurorë në mbrojtje. Se ka pasur çështja e hetimit. Elbasani ka shumë. Por ka në SPAK dhe ka patur kërcënime, për shembull rasti i prokurores Doloreza Musabelliu, kur një bashkëpunëtor i drejtësisë deklaroi se ai që njihej si bosi i bandës ose i organizatës kriminale kërkonte që të vriste prokurorën bashkë me gjithë fëmijët e saj. Sa kjo është dëshmi e tij. Pra ai tregoi që kriminalët që deri tani e kanë shmangur këtë gjë, duket po ishin afruar. Ishin afruar, pse? Sepse po dënoheshin dhe po merrin dënime të rënda. Dhe thash, kjo gjë do shkojë dhe më tej, do agravohet si situatë, sepse deri tani gjithë çështjet që kanë në hetim SPAK-u për krimin organizuar nuk kanë shkuar në gjykim. Ende nuk kanë marrë formë prerë. Kur ata ti humbin shpresat se mund të lirohen ose mund të përfitojnë, atëherë ne do të shikojmë çfarë reagimi do kenë ata. Do të hoxha dini kryesisht çfarë motive kanë këto lloj kërcënimesh? Po kryesisht janë kërcënime që kanë të bëjnë me hetimet, sidomos ndaj krimit organizuar. Dhe tani janë futur, janë shtuar sidomos rastet e bashkëpunëtorëve të drejtësisë, për shembull element të botës krimit, mendojnë që bashkëpunëtorët e drejtësisë janë bashkëpunëtorë të orientuar për të penalizuar Andin dhe për të favorizuar Samin. Dhe këtë shkak vjen pjesë e kërcënimit. Dhe ata mendojnë që nëse unë thotë ai jam fajtor, pse nuk më heton për këtë që kam bërë, po më ke veshur një ngjarje që unë s'e kam bërë. Tani hajde gjeje këtë punë. Por deri momentin që kjo çështje do të shkojë në gjykatë, prokurorët, se më prokurorët është më kollaj, se mos prokurorët e SPAK-ut, se ata kanë mbrojtje të posaçme, plus i shtohet dhe mbrojtja policore. Por unë mendoj, nëse
pavarësisht seriozitetit të kërcënimeve deri tani. Unë mendoj që kërcënimet do të rriten dhe prokurorët janë aty për të përballur me të. Unë mbajmë edhe prokurori i përgjithshëm përpara ankohej se kishin kërcënuar, por mbajmë Adriatic Lallë. Adriatic. Ai prokurori i përgjithshëm prandaj se do të kërcënojë. Se kërcënoi ambasadori amerikan. Sa i prandaj është aty. Dhe kërcënimet sot ne kemi jo vetëm nga elementet e botës krimit për prokurorin dhe gjykatën, po kemi edhe nga politikanët, kemi edhe nga pushtetarët. Nga politikanët ka? Po ja, a lexove ti çfarë kryeministri tha prokurori i Tiranës? Prokurori i Tiranës. Ashtu furnizoi. Ai bëri një krim. Tani, i motivon kjo prokurori i Tiranës për të hetuar kryeministrin? Shumë vërtet është. Po kryeministri del flet publikisht, patjetër që nuk i motivon. Pra, ju mendoni që këto janë kërcënime serioze? Një pjesë prej tyre. Jo vetëm mund të shohë diçka, jo vetëm kaq. A motivohen këta për të luftuar krimin kur shteti nuk i mbron i quhen si të korruptuar? Si kalbur, kalbur. Sepse ti luftosh krimin, ti kalat shtetin, një prokuror. Atje më prokurori shtetit duke marrë. Po i the ti kalbur aty llogaritë. Nëse shteti thot prokurorit ti je i mbaruar i kalbur, pse do ta luftoj prokurori krimin të rrezikoj jetën e vet? Ky është problemi, prandaj vim tek e njëjta çështje, që ajo është propagandë. Po propagandë, po janë kurist. Shikoj, cili prokuror do hetoj? Ka pasoja të rëndë. Dhe ti je shpall, kjo drejtësi tua, spaku dhe këto janë të drejta të ndershme. Kjo është e kalbur. Kjo është e pakalbur, kjo është e pakallur. Po e ndave ti në këtë mënyrë. Ajo është mendo, nëse ka një prokuror të ndershëm prokurorin e Tiranës, që duhet luftoj krimin, a mund ta luftoj krimin ai kur kryeministri thot prokuroria e kalbur dhe a mund të jetoj korrupsioni? Apo korrupsioni? Korrupsioni, korrupsioni, ai problemi. Ti kupton gjë nga kjo? Kërcënuar filluan dhe këtu kërcënimet e. Po më kanë qenë, se s'kan qenë po. Është vrarë shoferi me mamën e prokurorit përgjithshëm? Rënd. Rënd ka filluar. Jemi në sy të bashkëshortës. Jemi akoma pak. Jemi akoma në nivel shumë të ullët kërcënime, se po të shikosh proporcionalitetin e krimit, pra sa shi përhapur krimi, dhe sa krimi kërcënon prokurore gjykatës, është e papërfillshme. Po ndoshta këtu duhet i themi, falemderit rilindjes. Se fakti që ata kanë rendur, i kanë hapur këto pallatet, hedhjet e lekëve në ndërtim, i kanë lënë shumë pak kohë merren me akmarrje. Vetëm kur të mbyllen disa çelësa, do shohësh se çfarë do bëhet. Do të thotë, kishin ndonjë fjalë të fundit aty? Jo, të punë. Bashkohem me këtë që tha Andi për këtë gjë në fund që për sa kohë gangsterët janë për biznesmen, se ky është evolimi. Pra nëse deri në këtë vitin para një janarit ishin gangster, tani janë kthyer në biznesmen. Dhe kur ai kthehet në biznesmen, ai nuk është më aq agresiv sa ç'ishte më parë. Bëhet më i zgjuar, tenton më shumë të korruptoj, tenton më shumë të blej se sa ti kërcënoi. Kjo është problemi. Problemi është se këto pronat që janë sekuestruar ose konfiskohen. Pra prokurori që sekuestron dhe gjyqtari që konfiskon, aty është gjithë çështja. S'kemi vajt akoma. E pra, kur shkoj aty, aty thashë niveli i kërcënimeve, ne jemi akoma në situatën që ishte Italia. Kur të vëmë aty, ne ta shohim. Deri në këto momente ende bosët e krimit mendojnë që mund t'i trëmbin, mund t'i shantazhojnë, mund t'i blejnë, sa i shef politikanin që e shantazhon. Edhe ai e bën atë gjë. Po po them dy raste që kanë qenë yllëca shumë interesante të kaluarën. Për zhurmë. U tha i radh që mafia goditi gjyqësorin, një gjyqtar po mama. E goditi mafia. Dhe u mbyll, u bëu hap një hetim, u bë zhurmë, pastaj çështja u mbyll. E di çaj kush e kishte goditur? Një kryetar gjykate kishte plagosur një kryetar gjykate. Për një çështje banale. Dhe çështja u mbyll. Në një rast tjetër, një kryetar gjykate, andaj nga jugu, e plagosur një prokuror i apelit në Tiranë. Edhe atëherë tha mafia krimi goditi gjyqësorin. Pastaj kur mor vesh i shëro ky prokurori po për çështje. Domethënë një pjesë e konstruueshme janë e kësaj. Deri tani ka ndodhur në këtë nivel. Deri tani. Kemi si shoqërinë dhe një lloj bashkëtese në harmoni me krimin. Se unë nuk e shoh kjo është nuk e shoh te gjykat vetëm ke gjykatës se njoh mirë botën e gjykatësve dhe të prokurorëve. Gjithandaj. Por fakti që me këtë kriminalitet nuk ke edhe gazetar të kërcënuar ose gazetar të kenë bërë në i gjëmë të madhe. Tregon që këtu edhe pushtetet apo kundër pushtetet e tjera në një farë mënyrë jetojnë në harmoni me krimin. Harmoni. Dhe prandaj bashk, nuk ndodhë bashk. Në i gjëmë e madhe. Kësh më bote në ndeshme ajo e gjithë, janë në një shoqëri, jetojnë bashkë, marim bashkë, shkëmbejnë bashkë, perceptojnë gjithë shka bashkë. Zoti Hoxha, tani ne në pjesën e dytë do të flasim me njërin nën kryetarin e Partisë Demokratike të Lulzim Bashës,
partisë ligjore, që ka dhe vullë dhe... Kjo në fakt është pjesa e katërt. Jo, këto janë copëza që ne... Por të nëndorim për para tani, kur gjyqtari a bushat... Jo, merë, merë, po... E kërcënojnë. Kur doktori do shkojnë nesër atje, ne do t'i themi këto. Shkur t'i thamë, 3-4 gjera që i përmblodhëm në pjesën e parë, tani kemi dhe një përmledhje të fundit. Mos ja ulim peshën si emision, them, se kjo është e katërta, jo e dyta. Ajo është parti që mendohet që ka peshë, tani. Ti nuk e konsideron atë peshë, urdra, vla, bisedo bashkë me të tjerë, me tjetërë. Pjesën e ka që ndronë aktorat të pushtë. Bet poshtë, pinjë kafe aty, dhe na pret ne dhe bashkojme. E ka nejtë Salepin, prandaj, kafe dhe pi. Edhe Salep, mund të thoshtë si i tashmë kjo të përre. Atere, fare shkur publicitet dhe rikëthejemi.